përshëndes të gjithëve nga kjo ore mes ditës këtu në Top Channel, kur do të nisim transmetimin ton maraton të Departamentit të lajmeve për emergjencën e koronavirusit në Shqipëri. Do të kemi hapasape informacionet që vinë në rrugë zyrtare, por dhe informacionet që na e sjellin gazetarët tanë në terren. Në fakt janë 17 raste të reja me koronavirus që janë regjistruar në 24 orët e fundit në vendin ton, 10 prej të cilëve janë këtu në Tiranë. 60 pacientë janë të shtruar në spitalet Covid në vendin ton. Lidhemi më tej me Alma Demirajn për të mësuar më shumë rreth bilancit për ditësimit sotëm, pra rreth gjendjes së koronavirusit në Shqipëri. Linja për ty, Alma. Përshëndetje Genta, me sa duket kemi patur një shtim të rasteve pozitiv me Covid-19 gjatë 24 orëve të fundit, pra janë 17 raste të reja, si duket nuk po i respektojmë siç duhet rregullat strikte të përcaktuara pra për parandalimin e transmetimit të virusit të ri. Megjithatë ka patur dhe raste që kanë kërkuar ndihmë mjekësore edhe në spitale, pasi në të dy spitalet Covid ka një numër të rritur për atyre që janë duke marrë trajtim mjekësor. Në shërbimin infektiv ku ndodhem janë 53 pacientë të cilët janë në kujdesin e mjekëve, janë 5 në terapi intensive dhe 2 janë me frymarrje të drejtuar, po kështu në Covid-2 në Shefqet Ndroqi janë shtuar pacientët atje, janë 7 pacientë që po marrin trajtim mjekësor dhe 4 me frymarrje të drejtuar. Genta, thirrja e Organizatës Botërore të Shëndetësisë ka qenë kujdes me lirimin e masave, pra ne kemi patur një lirim të këtyre masave dhe gjatë rrugës që unë kam bërë për të ardhur në shërbimin infektiv duket si një ditë normale. Të gjithë kanë dalë, disa janë për shëtitje, disa duke bërë furnizimet e radhës dhe me sa duket ne nuk jemi shumë të kujdesshëm dhe kjo ka çuar dhe në shtimin e rasteve të reja me Covid-19. Dhe pikërisht do t'i shohim bashkë hapasapi edhe se si po zbatohen masat, Alma. Kemi gazetarën tonë si do edicioni në terren, por edhe gazetarë të tjerë të cilët në fakt do të na raportojnë pikërisht lidhur me masat që ti po thoshe. Më thuaj. Por në fakt Genta, po të bëjmë një krahasim të rasteve pozitiv me Covid-19 që kur u konfirmua rasti i parë në 8 mars, pra kujtoj, në datën 8 mars ne kemi patur rastin e parë të konfirmuar zyrtarisht me Covid-19 edhe pse zërat janë që ky virus mund të ketë qenë edhe më herët në vendin tonë, por gjithsesi i referohemi asaj çfarë është deklaruar zyrtarisht, ka një numër pra 433, por gjatë orëve të fundit, 24 orëve të fundit, ka patur dhe 15 pacientë të cilët janë shëruar, pra testet konfirmuese u kanë rezultuar negativ dhe ka mbërritur në 197 numri atyre që presupozohen të shëruar me Covid-19, pra pothuajse kemi gjysmën e pacientëve të shëruar dhe këto janë të mbeten të dhëna optimiste edhe për epidemiologët, edhe pse kemi patur shtim të rasteve, sërish ne kemi në kontroll situatën me Covid-19, por gjithçka varet nga ne, varet nga qytetarët për të mos e përhapur më tej Covid-19 në vendin tonë. Dhe të dielën pra nesër është dhe dita e Pashkëve dhe besimtarët katolik kanë si traditë që mblidhen për të festuar drekën, për të festuar pra ditën e Pashkëve dhe shpresoj që nesër të respektojnë masat që janë thënë, secili të festojnë në shtëpitë e tyre në mënyrë që të evitojmë të ndërpresim zinxhirin e përhapjes së Covid-19-s, pasi edhe raste të reja janë kontakte të rasteve të mëparshme që janë deklaruar të prekur nga ky virus. Për më tepër le të ndjekim dhe të dhënat e përditësuara nga Ministria e Shëndetësisë, bërë nga zëvendës Ministria e Shëndetësisë, doktoresh Mira Rakacolli. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë testuar 259 persona të dyshuar si bartës të virusit SARS-CoV-2 dhe prej këtyre 259 vetave kanë rezultuar pozitiv 17 raste. Deri në këto momente, në Shqipëri janë testuar 3624 persona të dyshuar dhe numri i atyre që janë bartës apo vuajnë nga smundja Covid-19 është 433. Veten me këtë smundje e kanë humbur deri tani 23 qytetarë. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të atyre të shëruarve, duke çuar tashmë këtë listë në numrin total 197, një nga numrat më të lartë në rajon. Ju informojnë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 53 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive, ndër këta 2 janë pacientë të intubuar. Ndërsa në spitalin universitar COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 7 pacientë të shtruar.
5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive dhe 4 vazhdojnë të intubuar. Në total, në të 2 spitalet Covid në Shqipëri, po marrin kujdesin e tyre shëndetësor 60 pacientë. Harta të prekurve Covid-19 zgjerohet në Tiranë me 10 raste, në Shkodër me 3 raste, në Puk 1 rast, në Lush 1 rast, në Kruj 1 rast dhe Durrës 1 rast. Nga dje nuk kemi shtim të qyteteve të tjera të Shqipërisë. Shpërndera gjeografike është si më poshtë vijon. Në Tiranë numri ka shkuar 209 raste, në Durrës 39 raste, në Lushnjë 6 raste, në Elbasan 15 raste, në Fier 32, në Kavaj 8, në Rogozhin 4, në Korçë 17 raste, Vlora mbetet me 5 raste, në Shkodër ka shkuar 52 raste, në Lezhë 14 raste, në Berat 2, në Has vazhdojnë 12, në Kruj është shtuar dhe 1 rast, janë bërë 6 raste, në Tropoj 4 raste, në Puk 5 raste, në Mirdit 3 raste. Ky ishte pra përditësimi i task forcës shëndetësisë, ajo çfarë autoritetet thonë gjithmonë më shumë me forcë është se pikërisht zbatimi i rregullave është ende shumë i domosdoshëm. Çdo neglizhencë sjell pasoja tek të gjithë ne. Ndërkohë do të shohim sot se si po përgatiten qytetarët për 40 orët e izolimit. Një izolim pra që nis prej orës 13 të ditës së sotme deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës. Lidhemi me Sidorela Gjonin nga tregu njësisë numër 2, linja për ty Sidorela. Mirëdita agenta, për ta bërë sa më të lehtë për qytetarët, tregu i njësisë numër 2 takon tregu të frutave perimeve pranë shkollës së baletit. Është cilësuar si një nga Bashkia e Tiranës, të paktën është cilësuar si një nga 2 tregjet bashkë me atë të kombinatit, më problematik sa i takon fluksit të madh të qytetarëve. Megjithatë, momentalisht në këtë treg nuk është se ka ndonjë fluks të madh qytetarësh, kjo edhe për shkak të rregullave strikte që ka këtu. Ashtu si në tregun e kombinatit, edhe këtu, pra janë 2 tregjet e vetëm që kanë një tunel dezinfektimi. Kanë forcat e armatosura që kanë rrethuar të gjithë tregun dhe gjithashtu edhe policia bashkiake është prezente në këtë treg. Sa i përket situatës, të paktën janë të vendosura gjithashtu në këtë treg edhe pikat e verdha që tregojnë distancën prej 1 metri. E gjithashtu duhet theksoj se në këtë treg nuk është se ka fluks të madh, ashtu siç nuk ishte përpara një jave në tregun e kombinatit pasi u vendosën rregullat strikte. Dua të theksoj gjithashtu se ndryshe nga ditët e tjera, këtë ditë sot mund ta cilësoj pa frikë si një nga ditët me fluksin më të madh të qytetarëve që kanë dalë nga shtëpitë e tyre, të paktën nuk ndodhen në treg momentalisht, por padyshim kanë mbushur rrugët e Tiranës. Megjithatë për diçka të tillë do flasim padyshim edhe në lidhjet e tjera që do të kemi direkte me ndihmën e operatorit Ervin Buzi. Ju po shihni se si është situata aktualisht në treg, por që gjithsesi unë do doja pse jo të pyesja ndonjë nga tregtarët se sa do ta ndjejnë ndihmën e fashës orarit që është ndoshta pak më të zgjatur për ta dhe qytetarët do të kenë mundësi që të bëjnë pazar nga e hëna deri në orën 17:30 e kjo pse jo ndihmon edhe qytetarët që të kenë mundësi edhe më shumë për të shitur mallrat e tyre. Mendoni që ju ndihmon fakti që nga dita e hënë pazari do të kryhet deri në orën 17:30, do keni mundësi ndoshta të shisni më tepër mall? Po, me orar, po. Me orar. Ishte e nevojshme që të kishte një rregull kaq strikt në tregun tuaj, duke qenë se ka një tunel dezinfektimi? Kaq strikt, jo. Ju ka larguar, doni të thoni blerësit? Malli ka ikë kot. Është presh malli se nuk hyn blerësit. Po, e kuptoj. Është një shqetësim në fakt që ekzistonte edhe në tregun e kombinatit, duke qenë se rregullat janë më strikte, nuk ka atë fluks qytetarësh për të blerë mallrat e tregtarëve. Për këtë arsye e llogarisni si një problematik, po ndoshta do jenë më falënderues më vonë kur të kuptojnë që padyshim i ka ndihmuar shumë ky rregull strikt edhe për të eliminuar ndonjë mundësi të prekjes nga Covid-19. Për të evituar, si thua, edhe të keqen më të madhe. Sidorela, të falenderoj për informacionet që përcollen nga tregu këtu në Tiranë. Për të frenuar përhapjen e epidemisë koronavirusit, vazhdojnë kontrollet dhe ndëshkimet e shkelësve. Do të lidhemi tani me Anila Hoxhën. Anila, sa masa janë marrë dhe për çfarë janë marrë ato?
Natyrisht në vazhdon e masave të ndërmarra nga policia e shtetit po dhe forcat e ushtrisë, raportohet zyrtarisht nga zyra e shtypit e policisë së shtetit se për 24 orët e fundit janë vendosur 330 gjoba me vlerën e 100.000 lekëve të vjetra ndaj të gjithë qytetarëve që janë konstatuar në rrugë përtej fashës së lejuar, sako ata nuk kishin shkaqe urgjente dhe emergjente për të dalë nga shtëpia. Gjithashtu janë hequr patentat për afatin e 3 muajve 43 drejtuesve automjetesh, të cilët qarkullonin në rrugë pa autorizimin përkatës. Por mes masave të shtuara të policisë veçanërisht për të konstatuar shkelësit që dalin nga shtëpia përtej orës 13, edhe vetë drejtoria e policisë qarku Tiranë ka marrë një masë shtesë përderisa një nga efektivët e policisë së Tiranës është konstatuar me Covid pozitiv, e gjithashtu janë karantinuar edhe disa nga kolegët e tij të forcave shqiponja. Për këtë shkak, policia e Tiranës ka instaluar me ndihmën e bashkisë urën dezinfektuese në cilën kushdo që kalon brenda për të hyrë në drejtorinë përfshi agjent krimesh, po edhe shefat e drejtorisë Tiranës, fillimisht duhet të kalojnë nga kjo urë për të dezinfektuar. Por gjatë ditës së sotme zyrtarisht njoftohet për Top Channel se ofrohen shërbime edhe për qytetarët, e për këtë shkak është vendosur një njoftim ku thuhet dhe kërkohet pa maska mbrojtëse dhe pa doreza nuk mund të afrohet shërbimi kërkuar dhe nuk do të lejohet hyrja e shërbimit dhe informacionit. Në fakt, Genta, bëhet fjalë për shërbimin që është njoftuar gjatë ditës së sotme ndaj qytetarëve të cilët mund të vinë të rreqin pasaportat. Ky shërbim ka nisur gjatë ditës së sotme dhe me shumë gjaz ka edhe qytetarë të cilët po presin të hyjnë të marrin pasaportën. Në fakt ky ishte një shërbim i bllokuar dhe ishte njoftuar më herët se ishte shtyr prodhimi i pasaportave. Gjatë ditës sotme ka patur shumë qytetarë që kanë hyrë për të marrë shërbimin dhe për të tërhequr dokumentin e identifikimit. Por ndërkohë, unë kisha një komunikim me kreun e Komisariatit Digital dhe numrit 112 pa pagesë të policisë së shtetit, i cili më tha dhe më njoftoi një trend të ri sa i takon telefonatave që kryen këtu në drejtorinë e policisë së Tiranës në numrin pa pagesë 112, apo edhe ata qytetarë të cilët sako qëndrojnë të karantinuar në banesë njoftojnë Komisariatin Digital për fqinjtë e tyre, të cilët kanë thyer rregullat e karantinimit e madje kanë depozituar edhe foto përkatëse. Kryekomisari zyrtari i Komisariatit Digital raporton për Top Channel se janë në total 250 njoftime në numrin pa pagesë 112, në cilën thuhet komshin njoftojnë se ka grumbullime njerëzish apo se fqinjët e tyre kanë dalë nga shtëpia përtej orës 13. Nga ana tjetër, janë njoftuar në 140 raste, ka patur telefonata gjatë tyre jave të Covid-19, janë njoftuar dhe është kërkuar ndërhyrja e policisë pasi fqinji dhe komshiu po bënte zhurmë. Në të shumtën e rasteve, sikur se thon burimi jo zyrtare, bëhet fjalë për zhurma të natyrës muzike lartë, një muzikë e cila në fakt disa prej komshinjve i ka bezdisur e për këtë shkak ata kanë njoftuar policinë. Por në total gjatë tyre jave të karantinimit, mbi 1 milion banor, thot shefi i Komisariatit Digital, kanë kërkuar 1 milion telefonata janë kryer në numrin pa pagesë 112 në drejtorinë e Tiranës, ku kërkojnë shërbime të ndryshme, por kërkojnë gjithashtu edhe informacione. Edhe qytetarët konkretisht sipas kryekomisarit të Digital kërkojnë informacion sa më poshtë. Kur janë fashat e orarit të sakta? Thot për Top Channel kryekomisar Klodian Bilushi, të cilin unë po e citoj sa komunikimi i tij ka qenë me Top Channel përmes një njoftimi me email. Kur janë fashat e orarit të sakta? A mund të ikit e prindrit e kam së mund? Më fal, do të shkojmë direkt tek ministri i Brendshëm Sander Lesha, i cili ka një komunikim direkt në këtë moment. E ndjekim. Se drejtuesit e bashkive të qarkut do ta vlerësojnë këtë hap të rëndësishëm si shenjë për kujdesje të posaçme dhe të një vlerësimi të veçantë që qeveria dhe Ministria e Brendshme ndjejnë përballë Shkodrës dhe përballë qytetarëve të saj. Me këtë rast, dua t'ju kërkoj të gjithë drejtuesve të bashkive në qarkun e Shkodrës, gjithë drejtuesve të partive politike, intelektualëve, medias dhe gjithë atyre që Shkodrën e shohin si kryeqendrën e shumë vlerave shqiptare, që në këto momente të kalojnë në planën të dytë, shumë ndjeshmëri të vogla individuale apo partijake, për të fokusuar vetëm tek Shkodra, e cila është shumë herë më rëndësishme se sa të gjitha vogëlsitë që marrin nga një herë padrejtësisht vëmendje dhe energji të mëdha. Kryeministri Rama dhe qeveria shqiptare kanë besime të plotë se zoti Lamallari do ta kryejë këtë detyrë me përgjegjësinë dhe cilësinë e lartë. Kryeministri dhe qeveria shqiptare kanë shumë plane e projekte ambicioze për Shkodrën. Për këtë nuk mungon as vizioni, as idetë, as programet, as projektet, madje as dhe burimet e nevojshme. Ajo që qeverisë i nevojitet më së shumti janë partneritetet e gjëra,
bashkimi i energjive më të mira të shkodranëve dhe të shqiptarëve për Shkodrën, pasi ajo është aq e madhe dhe aq e rëndësishme sa ka nevojë për kontributin e të gjithë shqiptarëve. Duke e konsideruar këtë hap si një tjetër dorë të shtrirë për bashkëpunim në shërbim të interesave më të mira të Shkodrës dhe qytetarëve të saj, ftoj të gjithë aktorët që kanë apo ndjejnë përgjegjësi për fatet e këtij qyteti dhe këtij qarku të mbështesin dhe të bashkëpunojnë sinqerisht me zotin Lamallari në përballimin e gjendjes aktuale, por edhe përtej saj. Në të njëjtën kohë, i uroj zotit Lamallari suksese në këtë sfidë të re, plot përgjegjësi, në të cilën ai ka besimin e plotë të qeverisë, besimin tim dhe mbështetjen e të gjithë institucioneve. Faleminderit. Ishte pra Ministri i Brendshëm Sander Lesha, i cili sapo bëri me dije se emërohet zëvendës ministri Lamallari si prefekt i qytetit të Shkodrës, pikërisht në një kohë kur duket se qarku i Shkodrës e ka të nevojshme që të gjithë faktorët të mblidhen bashkë për të kaluar situatën. Ai e konsideron këtë një dorë të shtrirë për bashkëpunimin ndaj të gjithë aktorëve. Atje ne lidhemi sërish me Anila Hoxhën, e cila në këtë moment e vazhdon raportimin e saj lidhur me ndëshkimet e ndërmarra nga autoritetet policore këtë ditë. Po Anila. Pra, Genta, siç po thoshit, në fakt në qytetin e Shkodrës dua të shtoj këtu se gjatë tyre orëve të fundit kanë qenë prezente dhe forca të tjera të shtuara, sikurse drejtori i hetimit të krimeve të rënda zoti Tonin Vocaj, po dhe kreu i SHQBA-s, zoti Muhamet Rumbullaku, të cilët janë caktuar veç drejtorit të policisë të qarkut Tiranë janë caktuar gjatë tyre orëve të mbikëqyrin shërbimet e policisë së Shkodrës, e përjedhime dhe punën e policisë së Shkodrës në vazhdon e masave kufizuese të repta, duhet thënë, të policisë për të ndërgjegjësuar qytetarët në mënyrë që ata të mos dalin nga shtëpia. Ndërkohë, nga komunikimi, sikurse e thash më herët, nga komunikimi që unë kisha me kreun e Komisariatit Digital, ai thot përmes emailit se kryesisht qytetarët në Komisariatin Digital, po edhe në numrin në 112 veç se informojnë për komshin që thyen karantinën apo ankohen për zhurmat e fqinjve të tyre, nga ana tjetër kërkojnë informacion dhe pyetet kryesore, sikurse thot zoti Klodian Bilushi, që është kryekomisari i Komisariatit Digital, janë kur janë fashat e orareve të sakta. A mund të ikit e prindrit se i kam sëmur, si të kthehemi nga shtetet e huaja kemi mbetur këtu? A mund na sqaroni edhe ju nëse këto simptoma që ne kemi janë simptoma të COVID-19, kur do hapen kufit? A ka një datë të saktë kur do dalim lirisht? Ndërkohë, siç kurse thuhet në rrugë zyrtare për Top Channel, fluksi më i madh i telefonatave nga 1 milion telefonata të kryera në numrin pa pagesë 112 këtu në drejtorinë e Tiranës, kanë lidhje me lëvizjen e personave, marrjen e lejeve, por edhe të atyre shtetasve që kanë probleme shëndetësore dhe kërkojnë të ikin drejt spitaleve, sikurse gratë shtatzana dhe probleme të tjera shëndetësore që nuk kanë lidhje me virusin COVID-19. Po ndërkohë Komisariati Digital njofton dhe kërkon ndihmën e qytetarëve dhe thot si vijon. Qytetarët duhet të presin në linjë në mënyrë që të lidhen me operatorët e 112-s dhe jo ta mbyllin telefonin kur ju del sekretaria e 112-s. Kjo për shkak të fluksit të madh të telefonatave dhe komunikimet e gjata midis operatorit dhe qytetarit. Në fakt kjo është një kërkesë për ndihmë nga vetë Drejtoria e Policisë së Qarkut, sa ku gjendet në një fluks. Kujtoj këtu ndërkohë edhe një herë shifrat që unë raportova më herët, qytetarët kanë raportuar dhe kanë kërkuar ndihmën e policisë në qarkun e Tiranës për konflikte dhe mosmarrëveshje të çastit në 100 raste. Për zhurma dhe shqetësime nga komshiu, rreth 140 telefonate, ndërsa për ata që dalin pa autorizim dhe ndërkohë njoftojnë fqinjët apo persona që konstatojnë shkelje të tilla, janë konstatuar 250 telefonata të tilla. Ndërkohë, Genta, unë dua të them këtu se ka patur disa raste ku janë shënuar edhe efektiv të policisë të prekur nga COVID-19. Një nga rastet ka qenë këtu në drejtorinë e qarkut të Tiranës, se për këtë shkak është vendosur dhe ura dezinfektante, por veç kësaj edhe për faktin se ka nisur të vendosen në dispozicion qytetarëve shërbimet, sikurse janë tërheqja e dokumentave të identifikimit. Unë kisha një komunikim më herët në telefon me zyrtarët të policisë kufitare, sa i takon ankesave të shumta të qytetarëve, të cilët kërkojnë që të rikthehen në vendin e tyre dhe të riadesohen. Menjëherë mbasi disa ditë më parë u ndërprej edhe procesi dhe misioni i riadesimit të disa shtetasve të cilët kishin ngelur gjatë kësaj situate pandemie në disa shteta.
policisë. Në fakt ka një komunikim mjaft intensiv mes zyrtarëve dhe nuk ka ende një vendimarrje nëse do të hapet apo do të rihapet sërish procesi i riadesimit, ndërkohë që qytetarët vazhdojnë të shkruajnë dhe të kërkojnë ndihmë për të kthyer në vendin e tyre në websajtin e Ministrisë së Jashtme. Po Genta. Po Anila, unë falenderoj për informacionet që përcolle. Deri tani në fakt në vijim të këtij transmetimi maratone do të mbetemi pikërisht tek çështja që Anila sapo e theksoi në fund, si të kthehemi nga shtetet e tjera në vendin tonë. Për këtë do të shkojmë menjëherë në një lidhje tjetër direkte në vijim për t'u informuar pra se çfarë do të ndodhi në ditët në vijim. Do të jemi me gazetaren ton Elda Menga. Janë oraret e reja që nisin nga e hëna bashkë me lejën që zgjatet 90 minuta. Do të na i detajoj pra kolegja Elda Menga në vijim çfarë ndodh javën tjetër, Elda. Po Genta, duke filluar nga mesdita e sotme, pra ora 13 dhe për 40 orët e ardhshme, shqiptarët do të jenë sërish në izolim të plot total deri mëngjesin e së hënës në orën 5. Javën e ardhshme, kryeministri ka lajmëruar masa të reja, duke zgjeruar edhe fashën e lëvizjes së qytetarëve, pra nga java e ardhshme do të zgjerohet fasha e izolimit në shtëpi. Të gjithë personat të cilët duhet të marrin shërbimet mjekësore, pra farmaceutike, bankare apo edhe ushqimore do të mund të lëvizin nga ora 5 e mëngjesit të së hënës deri në orën 17:30. Kryeministri Genta gjithashtu ka lajmëruar që do të ketë një zgjerim dhe lehtësim nëse zbatohen rregullat e autoriteteve shtetërore dhe mjekësore, edhe për personat të cilët punojnë në aktivitetet e lejuara ekonomike do të mund të lëvizin me automjetet e tyre private. Por kujdes Genta, kryeministri ka folur që jo vetëm 40 orët e ardhshme, por edhe 40 ditët e ardhshme do të jenë shumë të rëndësishme për të fituar betejën kundër COVID-19. Ndaj është shumë e rëndësishme që shqiptarët të zbatojnë rregullat e distancimit fizik në mënyrë që të rikthehemi jetës normale. Pra edhe për 40 ditët e ardhshme, kryeministri ka lënë të kuptohet që nuk do kemi një rikthim të normalitetit, por do kemi lehtësim të masave apo shtrëngim të tyre në bazë të sjelljes së shqiptarëve, pra se sa do i zbatojnë ato rregullat e autoriteteve shtetërore dhe mjekësore. Po ashtu, edhe pse kemi një lehtësim të fashës së orareve nga ana e kryeministrit, majoranca socialiste Genta duhet të kujtoj që nuk është tërhequr nga nisma e saj për ashpërsimin e kodit penal sa i takon mos respektimin të karantinës. Majoranca socialiste ka propozuar rreth 10 vite burg për personat të cilët shkelin karantinën mjekësore dhe 15 vite burg për personat të cilët infektojnë, pra cënojnë me jetë personat e tjerë. Këto ndryshime të kodit penal parashikohen të kalojnë ditën e njëjtën në seancën plenare, e cila do të jetë e ndryshme nga seancat e mëparshme plenare të cilat kemi parë në kushtet e pandemisë COVID-19. Seanca plenare do të zhvillohet në masa të rrepta të sigurisë shëndetësore. Deputetëve në hyrje të sallës së seancave plenare do u matet temperatura, ndërkohë është mirëmenduar edhe një organizim në sallë i deputetëve për të ruajtur distancimin fizik. Genta. Po, Elda, edhe në vijim të këtij transmetimi, ne her pas here do t'i bëjmë me dia të gjitha ndryshimet e masave për javën që vjen, të gjitha ndryshimet pra që do të ketë ato që ti përmende, por njëkohësisht edhe aspekte të tjera, siç ishte ai për cilën folëm pak më parë, si të kthehemi nga shtetet e tjera në Shqipëri, gjë për cilën do vazhdojmë të jemi në lidhje më tej me gazetaren tonë Anila Hoxha. Ndërkaq të falenderoj Elda, do të shkojmë tani te kolegja Juli Ristani. Ajo ndodhet me komunitetin rom në këto ditë që dhe për ata kanë rezultuar në fakt më të vështira. Si po përgatiten për izolimin 40 orësh romët, Juli? Genta, ju përshëndesim, unë dhe kameramani Renis Kele ndodhemi tek tregu i Selitës, ku jeton një komunitet prej 7.000 romësh, Genta. Janë një komunitet që zhvillojnë aktivitetin e tyre që me ndrimin e pushteteve, e regjimeve në vendin tonë. Është një treg ekzistues prej 30 vjetësh këtu. Shikojmë që në këto orë të ditës, pra gjysmore gati kur nisë dhe ndalim qarkullimi, këtu në për rrugicat e këtij tregu kanë dalë të vegjël, të rritur, të rinj, të mëdhenj. Na ndihmon kameramani Renis Kele edhe një herë. Dhe ajo që kërkojnë Genta është se ky komunitet që
nga politikanët në për festa apo në për ahengje përdoret për të evidentuar këta, vërtet që ashtu janë një aset, janë një vlerë për vendin ton, për kombin ton. Janë një komunitet që jeton me dignitet dhe atë na theksuan ndërkohë që bisedonim Genta. Thoshin që nuk kërkojmë gjë tjetër veç se të trajtohemi raca jon, siç e thanë, duam që të trajtohet siç po trajtohen të tjerët, pra që të merremi në konsiderat edhe neve të ndihmojemi. Më kujtohen në fakt Juli intervistat e djeshme të cilat i ndoqëm në raportimin tënd, ndërsa sot shohim tani me kameran tuaj aty se në fakt ata janë larguar në respekt të afatit që po mbrim për izolimin e përgjithshëm, pra kolektiv. Jo, janë pak më lartë Genta në fakt, sepse ata thonë, janë gjetur pak më lartë dhe atje po na presin, sepse thonë që vërtet duam ta respektojmë karantinën, thonë ata, por ne na duhet që të dalim dhe fshehurazi po mbledhim kanaçe apo plastika, pasi ky komunitet Genta po thosha dhe më herët, po thosha që ky komunitet jeton pikërisht me këto, me riciklim, mbeturinash, nëpër koshat që ndodhin afër shtëpive tona, mbahen me punën artizanale, mbahen me shitjen e rrobave në për këto tregje ku jam e bindur që një herë në jetën e tij çdo njeri prej nesh ka shkuar dhe ka bler. Juli, ndërkohë le të përfitojmë nga lidhja që kemi së bashku dhe të kujtojmë se në fakt aty nuk shohim distancim fizik, le të themi. Njerëzit janë në grupe. Fare, Genta, nuk ka fare, as maska, unë këtu nuk kam parë asnjë njeri për shembull me maska apo me doreza apo që të distancojnë nga njëri tjetri, urdhëroj, ja ku i kemi. Maska zotri, po flitet me të madhe që duhet të distancohemi për të parandaluar. S'ka maska, si dhe. Në fakt, 2000 lekë maskash. Nise, maskat mund të qepen edhe vetë, zonjë. 2000 lekë, s'kena lekë, ku t'i gjem lekët neve? Si po e kaloni këtë periudhë, zonjë? Mund na të përshkruani pak të lutem, sa veta jeni në familje? Unë jam veti 10 të shtëpia, 2 familje me gjithë çunin jam. Si po mbajeni tani që... Asi gjo s'kena. Asi gjo, me i pako makaron, a i pako riz, këta jetojmë. Po nuk beson të hapim. I ka sjell pa yt, si ka shoqata mi ka sjell, që janë kalamajt e shkolla. Më s'ka sjell 2 qese ndihmë edhe asi gjo. Tani fillon karantinimi, tani fillon dalim qarkullimi. Do ta respektoni apo kështu rrini gjithë ditën? Po respektojmë pra. Po respektojmë, po janë të shtëpia, rim gjithë ditën ku me buku pa buku, rim gjithë ditën. Çfarë do bëjmë tjetër? Respektojmë rregull. Institucionet shtetërore, zonjë, ka ardhur njëri që të pyesi sepse Asi gjo. A votoni ju, zonjë? Po si s'vajtojmë? Votoni, jo vajtoni, se për vajtim... Po, por gjitha, po njës pa shkëll vjena, dhe s'kena çfarë të bëjmë. Votoni? Po. Pra, kur vjen puna për votën, vjen u agjende. Po tani, për të sjellë një ndim... Asi gjo s'na bëjnë, asi gjo, ja, tunet të shtëpia, ndimat e kalamajve që shkën në shkollë, s'ka, kaq. Po mirë, televizor shikoni për shembull që thonë që duhet të rini larg njëri tjetrit, distancë 1 metër. Po s'kena s'kam drita. Unë s'kam drita. Të distancuar. Këto kanë 4 vjet pa drita që e ka prerë shteti. 4 vjet janë. As kontratën s'po ja lidhin, as i gjë s'po ja lidh shteti. Qa kushtet të kenë ato? As televizor? Drita ju këtu në shtëpi? Kjo zonja këtu s'ka i herë për shumë. Ka 3 vjet i kanë prej drita. Drita kanë nga 300.000 lekë po i pagojnë. Zoti e dirama, na i ka shtu... E ti pak më përpara të lutem tek zonjat se kishin dhe kërkonin që në këtë lidhje direkte ta shfrytëzonin për të evidentuar problematika që shqetësojnë këtë komunitet Genta. Siç e shikoni, pamjet e ofruara nga kameramani Renis Kele, urdhëroi ku i ketë gjithë. Vetëm Ardiani, një nga përfaqësuesit e komunitetit është me doreza dhe me maskë. Vetëm atë pam dhe dje faktikisht. Ardian, çfarë ndodh këtu? Në këtë rrugicë të paktën, që është shumë e populluar. Çfarë të them unë, këtu s'ka nevojë për koment, e nderuar gazetare. Këtu gjithçka, siç po shikoni ju, është në shkretë të tir, si ta them unë, edhe shkretë të tir ka një farë kufije, s'ka ndonjë grip apo ndonjë virus që të vi. Nuk ka të infektuar, 4 infektuar në këtë? Fatmirësisht, jo, as pak, do zoti inshallah vazhdo. Nuk porueni në fakt. Jo. Ata mendojnë për shkakun që nuk është e nevojshme. Dikush nuk ka dhe kushte për shkakun, nuk ka ekonomi që ta blej një mask apo qoftë i par doreza. Po realiteti është që të mbrohen këta njerëz. Po nuk u mbrojtën, fatkeqësia më e madhe është po u smul një njeri këtu marrin gjithë pastaj. Sëmundje. Familje shtëpi sa të mëdha janë?
Se për banor apo për antar familje ju dihet që jeni një komunitet kaq i gëzueshëm, i areshëm. Po tash pas asaj që po shikoni ju, Në një familje. Sa antar ka një familje? Në një familje këtu jeton më tepër se 8 persona, 8 antar. Që një të infektohet? Një të infektohet të marrin tamam, si ta them unë, rrallë. E mirave është që të reagoj qeveria. Të reagoj kryeministri Edi Rama, t'i bëj thirrje që të sensibilizohen. Sa forme duhet të reagoj qeveria? Në këtë formë që marrin farmacë se këtyre ju blloku aktivitetin. Nuk kanë asnjë lloj aktiviteti. Edhe këta janë të bllokuar, detyrimisht do karantinohen, brenda do myllen, se nuk kanë asnjë të ardhur. Edhe detyrimisht në mos nga virusi do t'i vijë nga uria. Edhe kjo është realiteti i ditëve të sotshme që ne po jetojmë fatkeqësisht. Prandaj i bëj thirrje, po marr rastin, po gjej rastin. Asnjë nuk ka ardhur juve as nga bashkia, as nga institucionet, as nga ministritë e linjës. As ndim. Nuk e di se pse nuk reagon qeveria për këto njerëz, për këtë kategori njerëzish, për Komiteti Rom, Komiteti Egjiptian është një nga komunitetet më të diskriminuar, po quaj unë. Edhe realiteti kështu është. Pse nuk reagon? Jetojmë në vendin tonë në Shqipëri. Po flasim shqip duket. Nuk po flasim me ndonjë gjuhë tjetër. Duhet të reagojmë me pa tjetër. Prandaj i lutemi shumë strukturave shtetërore të vënë dorë mbi këta njerëz, sepse po vazhdovi në këtë gjendje do bëhet ndonjë hata e madhe që nuk do kemi mundësi ta mbledhim pastaj. Kemi një muaj Ardian që jemi në këtë gjendje. Ardian. A është respektuar ndonjëherë nga rregullat për të cilat po flitet me të madhe për ditë e natë? Fatkeqësisht jo, komuniteti jonë në Rom edhe egjiptian, s'para arrin dot që të kuptoj se çfarë është epidemia. Edhe tashi ata vetëm Allahu Zoti i Madh i mbron, sepse janë njerëz hadexhi, e ke parasysh, edhe nuk do thotë gjë për shembull se janë njerëz hadexhi edhe janë me Zotin, nuk është e thënë që nuk do smuren. Unë e kam qartë se njërin nga neve do të smuret nga këtu, po duhet të sensibilizohen. Paktën të bën vetë një mask ose qoftë një paldoreza. Megjithatë juve përmendët Allahun, thatë, dhe mirë bëni, sepse besimi është shumë i rëndësishëm veçanërisht në këtë kohë. Por edhe liderët fetar kanë bërë thirrje që mos hajdeni në shtëpitë e Zotit, ktheheni shtëpitë tuaja në objekte kulti, mos hajdeni sepse përhapet epidemia. Kështu që juve si një njeri me peshë në komunitetin tuaj, mund të ndikoni, të filloni se ma do mendja se edhe sa ka zgjatur nuk do zgjas, por gjithsesi një lloj kujdesi. E kuptoj pyetjen tënde e nderuar Juli. Ne sigurisht nuk jemi forca policie, ne jemi... Po që se do vi koha që nuk do vazhdoj kështu, kjo gjendje, do stabilizohet kjo gjendje, edhe prapa njerëzit do vejnë nëpër xhamia, se ne jemi një komunitet që ne besojmë shumë. Ma do mendja do filloni që ti respektoni pak nga pak, se tani ditë... Patjetër, s'ka ku të shkoj. Shpresojmë që kjo lidhje të vlej për diçka të mirë për komunitetin tuaj. Që të reagoj edhe qeveria, bashkia, sidomos strukturat shtetërore. Duhet vënë dorë në këtë komunitet. Faleminderit juve. Gjenda, kjo ishte për momentin. Nga tregu i Romëve në Selit, ju përshëndesim. Gratë këtu ndërkohë janë mbledhur, kishin dhe ato 2 fjalë për t'i thënë. Ja njëra prej tyre që e intervistuam dje, ishte me duart me miell, po gatuante për fëmijët e saj. Shkova mora to makaronët. Po. Mi dha një djalë, më ka parë ke lajmet dhe erdhi shumë keq, më telefonovi. Më tha, Mirela, ajde shpejt, tha se më dhimbë se shumë, tha kur të pash ke lajmet, ajde tha t'jap ca ushqime dhe një 10.000 lekë. Sa do shkosh me këto ushqime, Mirela? Ja, vetëm sot, janë vetëm. Pastaj qa do bëhet? Qa do bëjmë, janë azuri e keqja, njëris na vjen të na pyesi fare, ne bëjmë shumë thirrje, bëjmë shumë telefonata, nuk na... Mirë asgjë nuk bëhet. Na the dje që na trajtojnë shumë mirë jashtë, the. Ku e ke provuar që ju trajtojnë shumë mirë jashtë? Kam qenë në Francë, kam qenë, në Gjermani kam qenë, në Belgjik kam qenë. Ai që mirë, kam qenë, dhe më thënë jam larguar nga e keqja, nga skamja, në azil kam qenë, po na kanë trajtuar mirë.
na kanë mbajtur mirë, na kanë sjellur për çdo gjë që kemi dash neve, të gjitha dëshirat na i kanë plotësuar. E morr vesh. Ktu s'na ka ardhur njeri, s'na ka pyet njeri, ai pastaj do që të na mbrojë neve. Pse nuk na sjell maska në për shtëpia? Po e bën një maskë, e bën 7.000 lekë ai. Unë ku i kam gjetur ato parë që të shkoj t'i blej 10 fëmijëve maskat me 7.000 lekë? Ha? Pastaj, na ka dhënë ai diçka neve ato që të shkojmë neve për shembull që të na mbroj, të thotë të shkojmë një herë neve atje, t'i pyesim një herë, të ndihmojmë, të bëjmë, ne si shohim në përfshatra i çojnë të tëra i shtymet. Po neve pse nuk na i sjellim në shtëpi ato i shtymet? E pra, ishim bashkë me komunitetin rom, me intervista mes tyre të cila nga kolegja Juli Ristani, ata kërkojnë më shumë vëmendje nga autoritetet në këto ditë, por në një farë edhe të vetëdijshëm se edhe vetë nuk kanë qenë shumë vigjilent për të zbatuar masat dhe rregullat e vendosura. Ne do të shkojmë tani në qytetet e tjera të vendit. Lidhemi me Shkodrën tani me Klodian Zhivanin. Klodian, sa infektime të reja ka dhe ç'lidhje kanë me rastet e mëparshme këto raste të shënuara rishtas? Po përshëndetje Genta, kemi raste të shtuara sërish sot në qarkun e Shkodrës, kemi 4 raste të reja, një i përket Pukës, ku dyshohet se bëhet fjalë për një vatër të re të infektuar. Ishtë ndërka që në bashkinë e Shkodrës kemi 3 persona, 2 përkasin familjarve të infektuarve të ditës së djeshme, ndërsa një tjetër është një person nga Shiroka dhe tashmë dyshohet se edhe Shiroka është bërë pjesë e këtyre vatrave të infektuarve në Shkodër. Kujtojmë se vatrat më të rrezikshme të Shkodrës janë Dobraçi, janë Kirasi, Shiroka, lagja e Traçinit dhe ajo e 3 heronjve. Lajmet e mira dhe situata më mirë paraqitet në Valldejes, atje ku deri më tani kishim 6 persona të infektuar, por 5 janë shëruar, ndërsa një tjetër vjen akoma të jetë në kujdesin shëndetësor të mjekëve. Siç dihet tashmë edhe procedura ndaj të gjithë të infektuarve të rinj, pra 3 personave të fundit në Shkodër, mjekët kanë këshilluar të gjithë familjarët të qëndrojnë në karantinë, ndërka që nga momenti në moment priten edhe të kryen testimet ndaj familjarëve të tyre dhe personave të kontaktit. Klodi, nërka që të gjithë e dim se në Shkodër është i përqendruar komuniteti më i madh katolik në vend dhe ata nesër festojnë në Pashkët. Ç'mund të na thuash për përgatitjet që po bëhen për festimet ndryshe, le të themi, të ditës nesërme? Por edhe sot në ta. Po, Genta, është vërtet, në Shkodër besimtarët katolik po përgatiten për të festuar Pashkët, por gjithmonë në kushte e karantine, ka patur besimtarë të cilët kanë tentuar të sfidojnë edhe rrezikun ndaj koronavirusit dhe të dalin për të bekuar ushqimet dhe bukën, siç është edhe riti fetar i Pashkëve në kisha, por kisha siç dihet tashmë janë të mbyllura dhe mesazhi ka qenë i prerë ndaj tyre që ky nuk mund të kryhet dhe duhet që bukën dhe ushqimet i bekojnë me ujin e bekuar të cilët e kanë ata në shtëpi. Zot Angela Masafra sot ka shpërndarë edhe mesazhin e Pashkëve, ku është përshëndruar tek simbolika e Pashkëve që është triumfi i jetës mbi vdekje, ndërsa dha dhe mesazhin se forca e Zotit është më fortë se çdo virus, prandaj njerëzimi do të fitojë këtë betejë. Le të ndjekim edhe mesazhin e Imzot Angelo Masafrës. Të dashur vëllezër e motra, erdhi edhe festa e Pashkës së ngjalljes që sikur ndonjëherë këtë vit na bën thirrje me forcë për të shprehur fen tonë në Zotin e kishëzuar dhe të ngjallur. Por nga një pikëpamje më materiale dhe lidhur me situatën dramatike që bota është duke përjetuar për shkak të pandemisë Covid-19, të repertorishe fen në të ngjallurin do të thotë edhe të besosh në fitoren e tij mbi vdekjen. Në fakt, ky virus i rrezikshëm ka shkaktuar viktima të shumta që me dashurinë e krishterë ja kemi paraqitur zemrën dëmshërisë së hyut në kreditimin e përditshme eukaristike, edhe pse pa pjesëmarrjen aktive të besimtarëve. Me lutje personale dhe siç që ka ndodhur edhe tjetrëkund me praninë guximtare të meshtarëve te koka e atyre që po përfundonin në shtegëtimin e tyre toksor, duke u sumuar dhe duke vdekur edhe vetë ata. Kjo kreshmë e dimshme dhe rritet e zhveshura të javës së madhe na kanë bindur se Krishti nuk na çron për vdekjes fizike, por nëpërmjet të vdekjes atë të tij së para së gjithash, solidar me ne deri në fund, ka marrë pranë vetes jo vetëm jetën tonë, por edhe vdekjen tonë, dhe i ka dhënë asaj një vlerë të re, atë të ngjalljes. Dhe e mira është gjithë një e vetëm rezultat i dashurisë.
Këtë solidaritet që Krishti na ka treguar ndaj nesh, është koha që ta vëmi në praktik, duke pasur respekt për veten, para së gjithas. Pasi të afërmin mund ta duam vetëm nëse vendosim vetëm në shërbimin e tij. Kujdesi për veten në shërbim të kujdesit për të afërmit. Duke dhuruar atë që është e mirë dhe e drejtë, duke respektuar rregullat e vëna për të mirën e shëndetit ton dhe të tjerëve. Duke bërë thirrje aftësisë son krijuese për të jetuar mirë marrëdhëniet tona, sidomos tani që jemi të detyruar të jetojmë 24 orë në 24 me njëri tjetrin në shtëpi, duke përfituar për kësaj kohë mungese të detyruar aktiviteti, mund të njohim më mirë njëri tjetrin, mund të mësojmë artin e durimit bërë me dashuri, mund të zbulojmë të ai që është përkanesh aftësi e veçori që deri tani nuk i kemi pasur mundësinë t'i vëmë re. Nuk mund të mos jemi mirënjohës për të gjithë ata që në forma të ndryshme e mundësitë e kufizuara kanë qenë e janë në shërbim të tejkalimit të kësaj pandemie. Ju jemi afër shpirtërisht me lutjen tonë të infektuarve dhe familjet e tyre, si dhe shprehim ngushëllimet për viktimat. Guxim pra, vëllezër e motra, guxim, të mos kurajohemi, po ta lëmë zemrën tonë që të ngrohet prej dritës së të ngjallurit. Ai na thotë, si në këngën e hyrjes së mesës së Pashkës, jam i ngjallur, jam gjithmonë me ty. Urime të gjithëve ju, vëllezër e motra, juve të krishterë, katolik dhe ortodoks. I gjalluri na mbusht me bekimin e tij dhe na lasht dritën, forcën dhe kurajon për të esur gjithmonë përpara. Krishtu ngjall. Aleluja. Ky ishte pra mesazhi që dha Imzot Masafra për Pashkët katolike. Ndërkaq do të shkojmë në Lezhë ku na pret Kristiana Pemaj. Po Kristiana, si është situata me infektimet dhe ndërkaq si po përgatitet atje komuniteti katolik për Pashkët? Genta të përshëndes, fatmirësisht ditët e fundit në qarkun e Lezhës nuk kemi patur raste të reja sa i takon infekcionit COVID-19. Në total, në të gjithë qarkun deri tani kemi 17 raste, ku lajmi mirë është se disa prej tyre tashmë edhe janë shëruar. Duhet theksuar se gjatë paraditës sotme në rrugët e qytetit të Lezhës kemi patur në fakt një shtim të lëvizjeve qytetar, por edhe automjete. Kjo përveç faktin se mbas orës 13 të ditës sotme deri në orën 5 të mëngjesit të ditës së hënë çdo gjë do të jetë e mbyllur, por edhe për festën e Pashkës. Qytetarët kanë dalë për të bërë shpenzime, për të pritur në mënyrën më të mirë dhe për të gëzuar kështu edhe festën e Pashkës. Këtë vit besimtarët e krishterë e festojnë festën e Pashkës, një ndër ngjarjet më të rëndësishme të kishës katolike, në një mënyrë krejt ndryshe. Festa e Pashkës këtë vit do festohet në karantinë. Besimtarët e krishterë do ta festojnë ata festën e Pashkës në për shtëpit e tyre për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi. Ndërsa do të ndjekin meshën e shejtë përmes transmetimeve online që ka mundësuar kisha katolike për të qenë sa më pranë besimtarëve të tyre. Vetë festa e Pashkës do të thotë ringjallje, do të thotë shpresë, dhe shpresa është ajo që në këta ditë kemi nevojë, shpresë se do ta kalojmë këtë situatë dhe të rikthehemi sa më parë jetës normale. Po Genta. Po, Kristiana, dhe së bashku përfitojmë në fakt edhe nga kjo lidhje, t'i urojmë të gjithë besimtarët katolik të mos dorëzohen sigurisht për të gjetur forca edhe për të përfituar edhe nga festa e Pashkëve, për të qenë edhe më solidar, më të lidhur me njëri tjetrin, të tregojmë të ndjeshëm për të ndihmuar njëri tjetrin për të shpresuar se ditë më të mira do të vinë. Ndërkaq ne do të shohim se çfarë po ndodh në qytetin e Durrësit. Na pret atje kolegja Vali Qurfyçi. Vali, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Genta, në fakt sot ka qenë një ditë e zakonshme në lëvizje, qarkullimi automjeteve dhe
qytetarëve ka qenë plot gjallëri, ndërkohë që të gjithë po nxitojnë për të mbyllur në shtëpi pasi kanë bërë pazaret për të përballuar 40 orët e izolimit që do të nisin pas pak. Dhe me sa duket në këtë ditë të zakonshme ka ndikuar edhe zgjerimi i fashës orare që do të hyjë në fuqi nga e hëna, por qytetarët e kanë marrë këtë mesazh si një le të themi liberalizim të lëvizjes dhe kanë shfrytzuar atë, por edhe kohën e bukur, është një kohë shumë e bukur, e ngrohtë, me diell, dhe qytetarët e kanë shfrytzuar për të lëvizur. Ju mund të shihni edhe pas me lëvizjen, ne jemi në një nga kryqëzimet e qytetit të Durrësit në hyrje të bulevardit Tyra dhe lëvizjet tashmë kanë rënë disi, pasi njerëzit po kthehen brenda në shtëpi për të qëndruar në orët e tyre të izolimit dhe për të rinisur të hënën gjithçka nga e para, por me më shumë mundësi për të lëvizur dhe për të kryer detyrimet e tyre, por edhe për t'u rikthyer disi punës për ata që janë mbyllur në shtëpi dhe kanë punuar me orë të reduktuara. Gjithsesi, ajo që unë doja të thoja është se po Genta. Jo, nuk desha të ndërpres, mund ta vazhdosh mendimin tënd, bisedojmë bashkë. Okej. Unë doja të thoja edhe se mbrëmjen e kaluar 138 persona, kryesisht rezident shqiptar në Itali, por edhe shtetas italian që ishin bllokuar këto 5 javë këtu pas mbylljes së kufive, kanë mundur të udhtojnë drejt Italisë me një nga tragetet e linjës Durrës-Bari dhe kanë vritur pranë banesave të tyre, por më parë ato kanë vritur në Itali në fakt, por më parë do t'i nënshtrohen karantinimit dhe më pas hyrjes në shtëpitë e tyre, pasi duhet t'i nënshtrohen kësaj procedure që tashmë është kthyer në një normalitet për çdo që lëviz. Po vali, dhe me qenë se jemi pikërisht në prag të orarit të fillimit të izolimit të përgjithshëm, shpresojmë që ndërgjegjësimi të jetë në nivelin e duhur edhe në qytetin e Durrësit. Ne do shkojmë tani në Elbasan dhe do të lidhemi me Bruna Korçykun. Bruna, përshëndetje, a ka infektime të reja në qytet, sidomos pas shqetësimeve të fundit që ke përcjell në lidhje direkte këto ditë? Përshëndetje, nga 19 monstra që janë dërguar për të analizuar në 24 orët e fundit, fatmirësisht 19 kanë rezultuar negative, është një ditë e qetë në këtë drejtim, por duket se nuk është një ditë e qetë për sa i përket të lëvizjeve në qytet, edhe pse ora po shkon 13, qytetarët duket se po shijojnë një ditë të bukur pranverore plot me diell, a thua sikur nuk po jetojmë në një qytet që ka 15 të prekur aktualisht dhe pjesa më e madhe e tyre vetëm për shkak të shkeljes së rregullave. Janë vërejtur gjithashtu grumbullime në për dyqane apo markete, kjo në prag të çdo mbyllje 40 orësh gati të karantinës deri në ditën e hënë. Por ajo që duket këtu janë plot lëvizje dhe kur kjo është situata në qendër të qytetit, mendoni pak periferit. Do të ishte momenti që policia të mos mjaftohesh vetëm me këshillime të qytetarëve dhe kjo jo vetëm për pjesën kryesore që është rreziku me të cilën përballemi, por edhe për shkak të një korrektësie që duhet të tregojmë ndaj asaj pjese të tjetër të qytetarëve që sot zbaton rregullat dhe qëndron në shtëpi. Duhet thënë që nuk ka kryesisht të moshuar në rrugë, po ka grupime të rinj. Bruna, dje na raportove për një restorant i cili duke qëndruar i hapur, duke thyer rregullat në fakt aty ku shkonin punonjës të gjykatës aty pranë, por edhe të policisë, pra drejtorisë policisë qytetit, u vure se ishin konstatuar të infektuar, pra si pasojë e mosbatimit të rregullave. Si është situata aty sot, por edhe në vende të tjera, në lokale të tjera publike? Si që kemi raportuar edhe dje, në ato lokal, fakti që ai lokal që ndronte i hapur shkaktoi prekjen e 10 personave. Pra duke marrë parasysh që në Elbasan janë 15 infektuar gjithsej, 10 persona janë infektuar pikërisht në ato lokal, duke përfshirë edhe familjet e tyre më pas këta persona. Ndërkohë, po
Madje një tjetër lokal u identifikua i hapur në kundërshtim me rregullat, ndërsa rasti ju referua policisë për marrjen e masave qoftë ndaj biznesit që qëndronte i hapur, por qoftë edhe ndaj klientëve të tij. Ndërkohë nga ana tjetër duket se situata paraqitet po kaq shqetësuese edhe në fshatra. Pra ka lokale në fshatra të cilët vazhdojnë të qëndrojnë të hapura, ndoshta për faktin se këtu kontrolli është edhe më i vogël për sa i përket fshatrave. Bruna Kërçikut, falenderoj për informacionet që përcolle. Do të shkojmë live tani në Gjirokastër, ku nuk ka ende asnjë rast, edhe pse atje po bëhet prej ditësh një fushat depistimi. Lidhemi me Kristina Fidhin. Kristina, si është situata në Gjirokastër? Përshëndetje Genta, situata në Gjirokastër duket ende e qetë për aq kohë sa nuk e kemi identifikuar një person të prekur me COVID-19, vazhdojmë testimet në fakt, megjithatë situata ekonomike si në të gjithë vendin është e njëjtë edhe në Gjirokastër. Unë desha t'ju përcjell një atmosferë nga një biznes fason që është tërësisht i mbyllur këtu në Gjirokastër dhe kam pranë meje Lirën, e cila do më shpjegoj më shumë unë di prej saj, sepse dova më parë që 45 punëtor janë pezulluar vetëm ditët e fundit e 30 ishin pezulluar më parë, pasi ata prodhojnë çanta letre të cilat lidhen me tregun italian dhe atë grek. Lira, si e shikoni situatën? Ju vendosët ta mbylli përfundimisht tani? Në fakt, ne vendosëm që ta pezullonim aktivitetin, duke qenë që dyqanet ku ne kooperojmë të jenë të mbyllura, edhe ne nuk dim në qoftë se ky mall që tashmë e kemi gati që të magazinuar 150.000 çanta do të na merret më apo jo, sepse ne bashkëpunojmë me Greqinë dhe Italinë. Në fakt, edhe përgjegjësinë e kemi hasur që në momentin që Italia filloi të pezulloj aktivitetet e saj. Unë pash që ju kishit edhe motivet e pashkve në këto çanta. Besonin më që ato do kenë shansë të... Për çantat, për sa kërket ato motivet e pashkve, për çantat që janë në Greqinë, nëse pashkët e Greqisë shtyhen, siç kemi dëgjuar që flitet, mendojmë që po, por nëse jo, ato ngelen në stok. Çfarë janë kërkesat tuaja në një situatë të tillë? Unë di që bizneset tjerë fason ende vijojnë, punojnë, por ju jeni në kushte mbasi është specifike që jeni tërësisht të mbyllur. Cilat janë kërkesat? Çfarë kërkesa ekonomike ju lindin? Kërkesat tona ekonomike, ne tashmë ja kemi paraqitur edhe qeverisë si shoqëri fason, por që janë mbi të gjitha ne duam që punojësit tanë të paguhen me një farë forme, por ne po presim me padurim paketën e zgjeruar që do të nxjerrë qeveria dhe besojmë që aty do të jemi përfshirë ashtu siç duhet për punojësit tanë. Për problematika tona të biznesit mendojmë që me kohën do të shërojë. Si e shikoni të ardhmen? Keni të pak optimizëm apo si gjithë sektori në fakt problemi është goxha i thellë? Unë nga natyra në fakt jam optimiste dhe nuk mund ta shoh dot me negativitet situatën. Është një kohë lufte, është një kohë e keqe që po e kalojmë. Besoj që do ketë vështirësitë e veta, por themin që do ta kalojmë me sukses dhe mendoj që do të rikthehemi sërish në punë. Faleminderit Lira. Genta, ishim nga një biznes fason, për të tjera informacione në fakt ndoshta do t'ju përcjellim më pas. Faleminderit Kristina nga Gjirokastra, faleminderit për raportin lidhur me pasojat në fasoneri, ndërkaq që në Vlorë do të shkojmë tani ku në radhim vazhdon peshkimi. Kemi në linjë Sherif Durmishin. Zoti Durmishi, si ka ndryshuar peshkimi në këto kohë pandemie? Përshëndetje. Dhe sektori i peshkimit, si shumë sektor të tjerë, kanë pasur problemet e tij. Por në marrëveshje me njëri tjetrin, sasi e varkave që ne disponojmë, kemi rakorduar me njëri tjetrin një efekt mbijetese. Më dhënë dalim çdo ditë nga 2 varka me qëllim për të pasur aq sasi peshku që tregu kërkon. Tregu kuptohet që është i rënd shumë dhe efektet janë lokalet që nuk punojnë, kuptohet, por dhe lëvizja që është një pjesë e madhe. Krahas kësaj, sektori i peshkimit kemi pasur mundësinë e marrjes së lejes së menjëhershme në sistemin online, duke paraqitur NIPT-in dhe sektorin që operojmë. Por do të shtoja që sektori i peshkimit është një sektor i vështirë dhe në mbijetesën e tij
ka dhe nevojën e orarit të zgjatur, sepse është një profesion pa orar. Por duke qenë dhe rasti në fjalë në situatën që jemi, e mirë kuptojmë por marë parasysh që sektori peshkimit është një distancohen njerëzit dhe nuk janë vetë profili punës, krijon një mundësi distancimi midis njëri tjetrit dhe nuk përbën rrezikun e Zoti tanishëm të situatës që jemi. A ka shitje realisht? Se kjo është ajo që ju ndihmon në mënyrë direkte ju. Po, shitja njerëzit gjatë orarit që është e mundshme vinë dhe frekuentojnë, domethënë sepse është një mall i nevojsh, është nevojë etike dhe peshku si çdo sektor ushqimor tjetër është jetike dhe konsumatorët vinë e blejnë. Por kuptohet efekti orarit dhe efekti kohës që është e mundshme të ne të prezantojmë asortimentin tonë është i kufizuar dhe kuptohet që rënja është shumë drastike në këtë efekt. E kuptojmë dhe natyrisht hap pas hapi kemi transmetuar vazhdimisht masat që do të merren sigurisht në një rreze shumë të gjerë për të ndihmuar biznesin dhe çdo person i cili jeton në fakt në përditshmërinë e tij përmes biznesit të tij. Do shkojmë tani në Korçë, na pret Doriela Çule, e cila është në lidhje tani me mua. Ka vatra të reja Korça dhe si po përgatiten qytetarët për izolimin 40 orësh? Përshëndetje, në fakt Korça vijon të jetë e qetë, pavarësisht se janë dërguar dhe janë testuar të tjerë persona, kanë qenë 11 tampona që janë nisur nga Pogradeci, kryesisht të personelit mjekësor të këtij qyteti, por që fatmirësisht kanë rezultuar negativ dhe Korça ngelet në 17 persona të prekur, ndërkohë që tampona janë dërguar edhe nga Bilishti, por edhe nga Kolonja, por të gjithë kanë rezultuar negativ. Ndërkohë që pak momente më parë, ndërsa po afron orat 13, janë ndjerë në qytet edhe sirenat e policisë, të cilat sinjalizojnë përfundimin e lëvizjes për qytetarët, ndërsa gjatë paradites duhet të theksojmë se kanë qenë të shumtë ata të cilët kanë lënë shtëpitë e tyre për të dalë dhe për të bërë kryesisht pazaret ushqimore, por edhe për nevoja të tjera, ndërsa tashmë lëvizja e qytetarëve është ulur ndjeshëm, janë ndoshta personat e fundit që nxitojnë për të rikthyer në banesat e tyre pasi kanë përfunduar gjitha nevojat e domosdoshme që kanë patur për të kryer dhe sigurisht që në Korçë do të nisë përsëri orari i heshtjes, le të themi, orët kur njerëzit nuk mund dalin nga shtëpia deri ditën e hënë, por që gjithsesi duhet theksuar se lëvizjet pavarësisht se ka shumë persona vazhdojnë. Faleminderit Doriela Çule direkt nga qyteti i Korçës. Do të vim tani sërish live në Tiranë. Do të ndjekim në pamje live kryetarin e bashkisë, zotin Erion Veliaj, por edhe ministren e mbrojtjes, zonjën Holta Gjaçka, që e shoqëron atë, kanë dalë të inspektojnë tregjet këtu në Tiranë pak minuta para mbylljes së orarit të lejuar për të lëvizur dhe kur do të filloj pas orës 13, pra izolimi kolektiv 40 orësh. Për gjithë qytetarët sot që kanë treguar një bashkëpunim të shkëlqyer. Kemi qenë me Olta në 3-4 stacione gjatë ditës. Kemi pasur vetëm bashkëpunim midis policisë shtetit, policisë bashkiake dhe ushtrisë, po dhe një bashkëpunim fantastik të qytetarëve, të cilët me sa duhet kanë kuptuar që pavarësisht se ne mbyllemi për fundjavë, e hëna na gjen prapë me tregjet plot, prapë ka ushqime, prapë nuk ka ndaluar furnizimi. Kjo lloj qytetari është e nevojshme, teksa kryeministri ka njoftuar që me pikatore do lirohet pak situata, do thotë që do kemi më shumë qarkullim, do zgjatet pak koha e të bërit pazar. Ishte shumë e nevojshme që qytetarët të na përgjigjen me këtë sens bashkëpunimi që kemi pas sot. Ndaj duhet i falenderoj të gjithë nga zemra. Në Tiranë kemi pasur një sjellje shembullore dhe me pak koordinim nga ana institucioneve shtetërore dhe me pak mirëkuptim nga qytetarët, jam i bindur që do ta kalojmë faqe bardhë të betejë. Kështu që sot diej vetëm falënderim nga zemra për gjithë burrat dhe gratë këtij qyteti që kanë qenë super bashkëpunues në këtë situatë të menaxhimit të tregjeve. Kjo na liron që pastaj të ndjekim problematika të tjera teksa tregjet janë vënë në vijë. Megjithatë, ne do vazhdojmë të monitorojmë dhe bashkëpunimi policisë shtetit, policisë bashkiake, ushtri do vazhdojnë në të gjitha pikat problematike, si për trafikun, si për higjienën, ashtu edhe për veprimtarinë e tregjes. Shumë faleminderit gjithë, nga zemra.
Edhe unë dua të mbështes atë që thot kryetari, është e vërtetë që duhet të falenderojmë gjithë qytetarët sepse e kanë përballuar këtë situatë, veçanërisht këto ditët e fundit, me shumë durime dhe me shumë dinjitet, edhe kjo është vërtet e admirueshme sepse na e lehtëson punën gjithëve. Dua gjithashtu t'i shpreh mirënjohjen time edhe forcave të policisë bashkiake, por edhe forcave të armatosura që këtë fundjavë në fakt i gjenë në disa qindra, saktësisht në 1000 efektiv në terren, në disa fronte të vallëdimit situatës, në 70 postbloqe në mbështetje të policisë të shtetit, por edhe disa qindra në terren duke shpërndarë ndihma për kategoritë në nevojë sot bashkë me pushtetin vendor dhe sigurisht në disiplinimin e lëvizjeve në tregje dhe në supermarkete dhe sot jemi në 17 tregje saktësisht, veçanërisht këtu në Tiranë, duke bërë të mundur, duke lehtësuar lëvizjen e qytetarëve, duke bërë të mundur realizimin apo mbështetjen e gjitha masave. Sigurisht, masat deri tani duhet ta pranojmë kanë pasur një rezultat jashtëzakonisht, një rezultat fantastik, por kjo nuk duhet na bëjë të humbasim vëmendjen. Mendoj që ndëshkimi i të gjithë atyre që nuk respektojnë rregullat e përpashta duhet vazhdoj të jetë shumë i posaçëm, qoftë me masa administrative me gjoba, qoftë me ares me burg në varësi të veprës, por kjo është shumë e rëndësishme për të vazhduar të ruajmë çfarë kemi arritur deri tani dhe veçanërisht sigurinë e jetës dhe të qytetarëve të Tiranës në veçanti, por edhe të gjithë Shqipërisë. Kështu që ne jemi në mbështetje të policisë të shtetit, policisë bashkiake dhe do të jemi në terren edhe sot dhe nesër dhe gjatë gjithë kohës deri në përballimin e plotësisë. Ndërkohë ne sot do vazhdojmë me ndihmat në Zallbastar, që është zona më e largët e Tiranës, paketa që vjen nga rezervat e shtetit, kryesisht e targeton ata që janë dëmtuar nga tërmeti, ndërkohë janë dhe këto paketat bashkiake për ata që mund të jenë ndihmë ekonomike aftësi kufizuar, kështu që teksa kemi disiplinën këtu, po vazhdojmë dhe me solidaritetin në male. Ishim pra live me tregjet e Tiranës, aty ku siç edhe ndoqën bashkë kryetari i Bashkisë Erion Velie dhe ministra e Mbrojtjes Solta Xhaçka dolën për një inspektim dhe në fund të tij u shpreh në fakt optimist për bashkëpunimin me qytetarët, por edhe për punën e autoriteteve lokale qendrore, duke theksuar se vigjilenca është ende shumë e rëndësishme. Ne do të shkëputemi për pak momente publicitet dhe rikthehemi pas pak në transmetimin ton Maraton në Top Channel.
Jemi rikthyer në pjesën e dytë të transmetimit maraton të Departamentit lajmeve këtu në Top Channel. Besimtarët katolikë janë sot në vigjilje të Pashkës. Të dielën është edhe dita më e shënuar dhe më e rëndësishme e besimit të krishterë sepse simbolizon rilindjen e jetës. Por për herë të parë, mbase përveç periudhës ateizmit komunist në Shqipëri, kishat në të gjithë vendin nuk do presin besimtarët sot. Ne do të lidhemi direkt nga Rësheni me Dom Gjergj Metën. Përshëndetje Dom Gjergji, çdo me thënë për ju Pashkët pa besimtar në kishën që ju më shone? Po, në fakt ashtu sikur se theksuat edhe jo, është hera e parë mbas 30 vjetësh që kemi këtë situatë, jo për shkak sepse kemi një diktaturë, por për shkak sepse kemi një pandemi. Dhe sigurisht që nuk është idealja, nuk është maksimumi për të festuar Pashkët, por kjo nuk zvoglon rëndësinë edhe peshën që kjo fest ka për ne. Dhe si njeri i fes, ju gjithmonë në fakt keni përcjell mesazhin e shpresës për besimtarët dhe jo vetëm. Cili do të ishte mesazhi juaj sot? Po, mesazhi do të ishte ai Pashkës së parë të para 2000 vjetëve, ndërkohë që të gjithë nxënësit e Jezusit kishin humbur shpresën se diçka e mirë mund të ndodhte, kishin thurur ëndra përreth mësuesit të tij, kishin menduar se ai do të ishte një njeri i fuqishëm që do të çlironte Palestinën, Izraelin e tjerë, por u gjendën përballë vdekjes dhe përballë një varri. Por pikërisht kur ata nuk e pritnin, ndodhi mrekullia e ngjalljes. Mesazhi im është pikërisht ky në këtë ditë që pavarësisht se gjithçka përreth ndoshta mund të na flasi për sëmundje, për pandemi, për vdekje, por nuk duhet humbim asnjëherë shpresën se jeta, pavarësisht se ne nuk e ndjejmë apo nuk e dëgjojmë për momentin, ajo do të triumfojë përsëri. Ky është mesazhi im. Flasim pak Dom Gjergji për Rëshenin, për këtë qytet të vogël ku ju ndodheni aktualisht. Si është Rësheni në sy tuaj? Ne e dim se për fat mirë aty nuk ka ende të prekur, por apo zbatohet aty distancimi fizik dhe masat e tjera cilat rekomandohen këto ditë? Po, në fakt ne kemi në Rëshen kemi evidentuar 3 persona të prekur, njëri është në spital, 2 të tjerët po kujdesen mjekët për ta. Por në përgjithësi do të them se qyteti i Rëshenit ka mundur të respektojë, është një qytet i vogël, por kjo nuk do të thotë se nuk mund të jetë problematik, por kanë respektuar rregullat, njerëzit janë bindur masave, e kanë bërë me një vedi dhe ndjenjë qytetare të jashtëzakonshme për të pasur zili dhe për të marrë shembull. Këtë mund ta dëshmoj. Gjithashtu ka pasi bashkëpunim të mirë ndërmjet të gjithë faktorëve, qoftë të policisë, pra të rendit, mjekët, bashkia, kisha, të gjithë. Jemi munduar që në këtë situatë jemi sa më pranë njerëzve dhe të mundohemi ta kalojmë të gjithë bashkë këtë situatë. Dom Gjergji, na vjen mirë për komentet që bët dhe urime gëzuar Pashkët. Faleminderit për shumët Pashkët gjithëve. Do shkojmë tani me një lidhje direkte sërish te gazetarja jonë Elda Menga, e cila është zhvendosur tani tek katedralja e Shën Palit këtu në Tiranë. Linja për ty, Elda. Si radhë herë Genta, në fakt, katedralja Shën Pali është e braktisur dhe e boshatisur nga besimtarët për shkak të COVID-19. Në fakt, kjo panoram të cilën e shihni në kishën dhe katedralën e Shën Palit është në kishat e mbar botës të cilët kanë ndërprerë ritet fetare për shkak të koronavirusit. Por sot është një ndër ditët më të rëndësishme në kalendarin fetar, Genta, mund të them, të besimtarëve të krishterë, pasi është e shtuna e madhe, e shtuna e heshtjes, e cila është një periudhë ndërmjetme mes dhimbjes së thellë për humbjen e birit të Zotit Jezu Krishtit dhe shpresës për ringjalljen e tij. Ndërkohë dita nesërme shënon, pra është dita e tretë e vdekjes së birit të Zotit dhe shënon edhe ringjalljen e tij, duke simbolizuar edhe ringjalljen e shpresës për besimtarët katolik. Ashtu sikurse e shihni në këto pamje Genta, kisha është totalisht e boshatisur, e cila nuk ka ndodhur më parë në këtë festë të shenjtë të besimtarëve të krishterë, ndërkohë janë vendosur vetëm kamerat televizive të cilat transmetojnë live ritet fetare, ashtu sikurse ka ndodhur edhe në mbar botën, të cilët ritet fetare për festën e
pashkve pra të besimtarve të krishterë janë transmetuar live. Kemi parë të njëjtën pamje Genta edhe një ditë më parë, ditë e cila ka qenë e rëndësishme për besimtarët e krishterë, pasi ka simbolizuar dhe ka dhënë edhe rritin e mundimit të Krishtit. Kemi parë Papa Francesku në Vatikan me një shesh të boshatisur tërësisht nga besimtarët e krishterë, ndërkohë ceremonia e rritit fetar të mundimit të Krishtit, pra të ecjes së Jezu Krishtit mbi kryq, është dhënë live përmes transmetimeve online. Pra një ngjarje e cila nuk ka ndodhur më parë për besimtarët e krishterë, por besimtarët e krishterë Genta mund të them që nuk besojnë në vdekjen. Pra edhe këto pashk, edhe pse vijnë të trishta për besimtarët e krishterë për shkak të koronavirusit, ata simbolizon këto festë, pra kjo festë simbolizon shpresën, pra ringjalljen, pasi ashtu sikurse e përmenda më herët, besimtarët e krishterë nuk besojnë tek vdekja, por tek jeta. Sipas besimit të krishterë Genta, Jezu Krishti dha jetën për mëkatet e njerëzimit, ndërkohë ditën e tretë të tij u ringjall, duke ringjallur edhe shpresën. Pra le të shpresojmë që edhe këto pashk, edhe pse vijnë të trishta për shkak të COVID-19, të jenë një mesazh ringjalljeje dhe fitoreje të ndaj virusit, pra të vdekjes, të fitohet pra mbi vdekjen. Pra ashtu sikurse e shihni në këto pamje, janë si radhë herë janë të trishta në fakt në të gjithë kishat, jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën, rritet fetare janë ndërprerë për shkak të koronavirusit. Por gjithsesi le ta marrim si të mirë qenë, Elda, që në fakt besimtarët janë duke festuar në shtëpitë e tyre. Dhe ashtu siç ditën në periudhën e errët të komunizmit që të ruajnë e të mbrojnë në vite rritet fetare, ashtu do dinë sërish t'i transformojnë ato, por t'i ruajnë të shenjta brenda zemrave të tyre. Të falenderoj Elda Menga për lidhjen që patëm me katedralen e Shën Palit në Tiranë. Në Greqi ndërkaq janë 93 të vdekur nga koronavirusi e përmasat që po merr qeveria atje. Ne do të lidhemi tani me Aleksandër Markun. Aleksandër, të përshëndes, linja për ty. Po, Genta, ju përshëndes edhe unë nga Selaniku. Është pikërisht do të marr shkas nga batuta jote fundit që besimi në vitet e komunizmit është ruajtur në zemrat e njerëzve, kur nuk ka pasur edhe kisha në të gjithë Shqipërinë. Edhe këtu të paktën ky është mesazhi që u çohet besimtarve një javë para pashkëve ortodokse, siç dihet pashkët ortodokse janë javën tjetër. Pra të bëjmë pashkët në shtëpi. Kjo për arsye se edhe moti ka ndryshuar, ka temperatura më të larta dhe është vënë re sot si ditë e shtunë një lëvizje pak a shumë më e madhe se ditët e tjera të zakonshme, por mediat greke sidomos publikojnë atë fotografinë dhe videon e Papa Franceskut, atë që kemi parë të gjithë prej dje në mbrëmje, që i vetëm falet në sheshin e Shën Pjetrit. Dhe ky është edhe mesazhi që u jepet besimtarëve. Zotin do e takojnë në shtëpi si një mesazh që për të ruajtur atë shpërndarjen e rasteve këtu në Greqi. Deri tani, siç dihet, Greqia shkon në mënyrë të kënaqshme, nëse mund ta themi në këtë mënyrë pak sarkastike, por gjithsesi duhet thënë që numri i viktimave është vetëm 93, pra ka 9 humbje jete për 1 milion banor. Shqipëria është diku më mirë, është pak një shkallë më poshtë, por edhe Greqia në krahasim me vendet e tjera të Bashkimit Evropian sidomos, ka një ecuri të mirë sa i përket edhe masave që janë marrë. Prandaj dhe autoritetet kanë shtrënguar këto masa, ka kontrolle të repta kudo. Unë vetëm dje që kam dalë 2 herë, njërë në supermarket dhe njërë në farmaci, jam kontrolluar 2 herë që dole nga shtëpia. Pra ka pasur kontrolle në të gjitha rrugët, ka sidomos sot në portet, në linjat e trenave dhe të autobusave, dhe rasti më karakteristik është rasti i udhëheqësit të partisë Mera 25, Yanis Varoufakis, i njohur si ish ministër në qeverinë Tsipras. Ai është kapur nga autoritetet greke dje duke shkuar për në ishullin Egjina. Dhe kur ishte kërkuar
nëse ka pasur lej për të shkuar në këtë ishull, sepse siç dihet në për ishuj shkojnë vetëm banorët që janë banorët e ishujve. Nuk mund shkojë dikush tjetër, asnjë vizitor, asnjë njeri i afërm. Ai ka deklaruar se jam banor i ishullit, gjithsesi policia i ka vënë gjop derisa të vërtetojë nëse është banor i ishullit apo jo, dhe autoritetet kanë deklaruar se nuk do të përjashtohen nga ky rregull as vetë deputetët. Dhe do të duket në ditën e vazhdim nëse ai ka thënë të vërtetën apo ka deklaruar në mënyrë të gënjeshtër që është banor i ishullit ku do të shkojë. Sa i përket masave të tjera, siç e thamë edhe në lidhjen e djeshme, shkollat thuhet se do të hapen pas datës 10 maj. Gjithsesi do të ketë një vendimmarrje të autoriteteve pas pashkëve. Do të shihet eçuria e shpërndarjes së virusit në ditët në vijim dhe pas pashkëve do të merret një vendim nëse do të hapen shkollat. Mund të hapen të ketë mësim në mëngjes dhe mbasdite. Ka shumë zëra se si mund të funksionojë jo vetëm çështja e shkollave, por edhe e bizneseve të vogla, sepse siç dihet ato janë dhe më të prekurat nga kriza e shpërndarjes së koronavirusit. Gjithashtu debati politik është rritur ditët e fundit, duhet të themi, sidomos pas vendimit të Bashkimit Evropian për paketën prej 500 miliardë eurosh, prej të cilës Greqia përfiton një likuiditet prej 8 miliardë eurosh. Opozita thotë se nuk është një paketë ndihme, është një paketë që kushtëzon Greqinë me kredi të tjera dhe dihet se si ka shkuar 10 vjeçari më parshëm i Greqisë me memorandumet e ndihmës nga Bashkimi Evropian dhe paralajmërohet nga opozita, qoftë nga partia Siriza, qoftë nga Partia Komuniste apo partitë e tjera më të vogla, se kjo ndihmë është një ndihmë me kushte, është një ndihmë me lloj të kredive, pavarësisht ato janë të buta dhe nuk dihet nëse Greqia do të jetë e aftë ti lajë këto kredi. Kjo edhe për shkak se motori kryesori i ekonomisë greke, turizmi, besohet që këtë vit do të ketë goditjen më të fortë të tij. Të gjithë operatorët turistik janë të gjunjëzuar, presin të përfundojë sa më shpejt ky makt, se vërtet që mund të ketë një lehtësim masash në fund të qershorit apo të korrikut, por turistët do ta kenë përsëri të vështirë të vinë në Greqi. Dhe ashtu si edhe kryeministri shqiptar Edi Rama ju bën thirrje të gjithë shtetësve shqiptar që të vizitojnë Shqipërinë, të njohin më tepër Shqipërinë. Kjo parull ka filluar ditët e fundit në mënyrë graduale të përhapet edhe në Greqi. Mediat sidomos po e trumbetojnë në mënyrë masive, të respektohet ose të jepet më shumë shtytje turizmit vendas. Të mbahet ky turizëm të paktën sa të kaloj makthi i shpërndarjes koronavirusit. Për sa i përket numrit të rasteve, mbaroj këtu Genta, është ai që tham 93 vdekur, 3 kemi pasur prej ditës së mbrëmje deri sot, ndërsa numri i përgjithshëm i rasteve të prekurve është 2011. Aleksandër Markut, falenderoj për informacionet që përcolle live nga Selaniku. Dhe në fakt, situata më alarmante në Greqi është në qytetin e Larisës, për të cilin do të na flasë më shumë Artur Bibe. Artur, sa të infektuar ka mes komunitetit rom dhe refugjatëve atje? Përshëndetje Genta, zonja Zotëri, situata në zonën e Larisës vazhdon të jetë alarmante. Kjo për shkakun se banorët e zonës ne azminin në qytetin e Larisës, kurse vendbanimi pra i romëve janë reaguar dhe nuk pranojnë kushtet e karantinës. Deri tani janë rreth 20 infektuar, ndërkohë që janë marrë tampon nga rreth 350 banorë të zonës. Autoritetet lokale shpreh të vendosura se duhet të vazhdojë të jetë e izoluar zona dhe me njerë kanë vendosur që të ndalojnë çdo lloj tregu, çdo lloj aktiviteti në teren që ka të bëjë me jetën dhe punën e përditshme të emigrantëve dhe të romëve. Në fakt, në zonën e Larisës jetojnë 25.000 romë dhe bashkë me këta jeton rreth 5.000 emigrantë të ndarë në kampe të ndryshme. Për të gjithë pra këtë kategori, qeveria ka vendosur që gradualisht brenda pak ditëve të vendosen të gjithë në kushtet e karantinës, edhe pse ata reagojnë. Për të ardhur në ndim në fakt, qeveria ka vendosur të shpërndajë atyre ndihma, të japi ujë dhe të ketë personel mjekësor në zonën ku ata jetojnë. Gjithsesi pritet të shikohet dhjetorëve në vazhdim Genta, situata se si do të përshkallëzohet në këtë zonë.
Të Rubibet, falenderoj për informacionit që solle live nga Athina. Dhe pikrisht prej Athinës ne do të shpërngulemi tani në kufirin grek. Do të shkojmë në doganën e Kapshticës, aty ku ndodhet gazetarja jon Dhoriela Çule. Ajo do të na flas pikërisht për emigrantët e kthyer, të cilët janë sistemuar për të ekzekutuar karantinimin e tyre aty pranë. Linja për ty, Dhoriela. Në fakt ndodhemi në qytetin e Korçës, ku një tjetër hotel po shkon drejt mbushje si pasojë e emigrantëve që vazhdojnë të vinë përmes kufirit shqiptar o grek. Ka shkuar në 81 numri personave që kanë hyrë gjatë këtyre ditëve pikërisht përmes këtij kufiri dhe që karantinohen në hotelet e Korçës. Është mbushur pak ditë më parë hoteli i parë që u përcaktua dhe që pranoi që të akomodonte emigrantët shqiptar, pikërisht ish kampi i punëtorëve ku sipas informacioneve që kemi marrë ndodhen 50 persona, ndërkohë që 31 të tjerë ndodhen pikërisht në këtë hotel që duket pas krahëve të mia. Janë 31 persona që kanë erdhur nga Greqia dhe që do të qëndrojnë këtu për gjatë 14 ditëve. Sigurisht në të dyja hotelet ata monitorohen nga policia gjatë 24 orëve, ndërkohë që nga informacionet që ne kemi marrë duket se do të ketë nevojë edhe për një hotel të tretë, pasi ka ende persona që ndodhen në kufi dhe që vazhdojnë të vinë dhe të hyjnë në Shqipëri, duke respektuar sigurisht vendimin që është marrë për t'i mbajtur ata të izoluar. Gjithsesi, duket se do të kemi në vazhdim ndoshta numër të shtuar të këtyre personave dhe nuk dihet se si do të arrit të menaxhohet kjo situatë, për shkak se ditë pas dite vazhdojnë të vinë persona të tjerë. Në ditë të caktuara numri është më i lartë, në ditë të tjera numri ka qenë më i ulët, por mesatarisht 10 deri në 20 persona në ditë përpiqen të hyjnë në Shqipëri dhe sigurisht ata transportohen janë transportuar drejt këtyre dy hoteleve, ndërkohë që do duhet, pra sikundër e theksova, që edhe një hotel i tretë gjatë ditëve në vazhdim të jetë gati edhe të akomodoj persona të tjerë, të cilët vëzhgohen, por duhet thënë se në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës ju nënshtrohen kontrolleve mjekësore sikundër është proceduar më herët, pra matje temperaturës, merren gjitha të dhënat e tyre dhe në vazhdim edhe në vendet ku ata qëndrojnë, pra pikërisht në këto hotele, ata mbahen edhe në kontroll sa i takon anës shëndetësore, sepse duhet ta theksojmë se janë persona që mund të jenë të prekur dhe që paraqesin një risk të lartë sa i takon infektimit nga koronavirusi. Dhoriela, të falenderoj për informacionet që solle live nga qyteti i Korçës. Do të shkojmë tani live në Kosovë, ku ka shkuar në 250 numri i të infektuarve, ndërsa viktimat në 7. Jemi lidhur me Alberta Hashanin. Alberta, numri më i madh i infektimeve orë të fundit është regjistruar në Ferizaj. Përse ka ndodhur kjo? Përshëndetje Genta, në mostrat e testuara gjatë ditës së djeshme dolen 24 raste të reja me koronavirus në tërë Kosovën, prej tyre siç e tha 18 janë nga komuna e Ferizajit, duke bërë që numri i të gjithë qytetarëve në komunën e Ferizajit të infektuar me virusin COVID-19 të arrin në 20 dhe një herë është të hyjë në mesin e komunave me numrin më të madh të infektuarve në vend. Pranë vetës kam kryetarin e komunës, zotin Agem Aliu, i cili do ta na njoftoj për më tepër detaje. Përshëndetje. Përshëndetje dhe për jo dhe për shikuesit e Top Channel. Jemi 18 raste të reja në komunën e Ferizajt. Keni informacione nga janë raste të gjitha kontakti, mirë po nga cili person janë infektuar? Po fatkeqësisht 18 rezultatet kanë rezultuar me pozitiv nga 38 mostra të marra nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe që të gjitha janë raste kontakti me personin tashmë të ndjerë që ishte Covid pozitive natën e 6 prillit, sepse me 6 prill nga spitali i Ferizajt me simptome krejtësisht tjera të natyrës kardiake dhe pulmonare ishte dërguar për Prishtinë, po pas vdekjes ishin marrë mostrat dhe analiza ka dalë që është pozitiv. Ne pastaj si shtab emergjent i komunës së Ferizajt kemi marrë listën e kontakteve që kanë pasur me personin në fjalë dhe nga lista e kontakteve kanë rezultuar që kanë qenë 39 persona të cilët kanë qenë në kontakt. Për tyre 38 kanë bërë analizat, kanë dalur 18, por ndryshe janë edhe 7 punëtor shëndetësor, të cilët kanë qenë në komunikim ditën kur ai ka ardhur në vizitë me 6 prill në Spitalin Regional të Ferizajt, 2 mjek dhe 5 infermier, ata janë në masën e vet izolimit, presim nga Instituti Kombëtar që ata të bëjnë analizat dhe të shohim se çfarë rezultatesh do të marrë. Por të gjitha
rastet për këtyre 18 janë të dy grupimeve. Njëri është grupimi familjar me të ndjerin dhe grupimi i dytë është grupimi që është me anën kolegiale. Domthonë kanë qenë kolegë të punës ku ka punuar edhe Ndjeri ka punuar si vozitës në kampin Bonstill dhe gjithë të infektuarit e tjerë janë pra punëtorë të kampit Bonstill. Këta 18 persona janë duke u trajtuar nga klinika infektive apo janë në vetë izolim? Këta që nga 7 prilli, në momentin kur është kuptuar se personi i ndjerë është pozitiv dhe këta kanë qenë persona kontaktuese, kanë pasur masën e vetizolimit edhe sot, edhe pas daljes së rezultateve me COVID-19 pozitiv, ata janë në masën e vetizolimit. Sigurisht se presim direktivat nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik se çfarë të bëhet me ta, por për momentin nga komunikimet që unë kam pasur në mëngjes, ata ndihen mirë, madje disa prej tyre janë edhe pas simptoma klinike të COVID-19, vetëm se janë pozitiv dhe sigurisht se duhet të respektojnë të gjitha masat dhe gjithë udhëzimet sipas Institutit Kombëtar dhe udhëzimeve të tjera. Kryetar, gjatë rrugës që ne po venim në Ferizaj pam një numër të konsiderueshëm të qytetarëve të cilët kishin dalë qoftë me vetura në këmbë, pa dorza, maska, pra masa mbrojtëse. I pam edhe disa biznese të cilat edhe pse me vendim të qeverisë nuk janë të lejuara të jenë të hapura, ato ishin të hapura, sikur ato për shitjen e këpucëve. A do të kërkoni që të merren masa më rigoroze nga ana e nivelit qendror, po edhe që qyteti Ferizaj të futet në karantinë meqense tash kemi 20 të infektuar në këtë qytet? Sigurisht se masa e izolimit i takon qeverisë Republikës Kosovës, në këtë rast si bartës të saj Ministrisë së Shëndetësisë, ndërsa sa i përket çështjes së bizneseve, ne tashmë kemi vënë në veprim sërish inspektorët tanë në mënyrë që të mbyllin bizneset të cilat nuk janë të lejuara që të afarojnë këtë kohë në bazë të udhëzimeve që janë nxjerrë nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe pavarësisht faktit që ata kanë dalur për shkakun se është një muaj i mirë, mendoj se edhe një herë duhet të reflektuar mbi bazën e këtij rezultati që kemi marrë mbrëm si Ferizë dhe ky reflektim nuk duhet të jetë vetëm te bizneset e tilla, te qytetarët e Ferizit, po edhe te qytetarët e gjithë Republikës Kosovës për të parë edhe një herë se cila është fuqia e COVID-19, virusit korona, sepse pavarësisht masave dhe pavarësisht veprimeve dhe vendimeve që mund të marrim qoftë si institucione qendrore, qoftë si institucione lokale, koronavirusi nëse nuk respektojmë masat e tjera që ne kemi apeluar, qoftë si udhëzimet OBSH-s apo udhëzime nga Mantelbardet, unë mendoj se është e kohët pastaj veprimi dhe masat që ne i marrim nëse nuk ka masa të izolimit e mbi të gjitha ajo që është rregull tashmë që duhet bërë qëndrimin në shtëpi. Faleminderit shumë, zotëri Aliu. Ju lutem. Genta linja për juve. Falenderoj Alberta Shani për informacionin që solle drejt për drejt nga Kosova. Do të shkojmë tani menjëherë tek Anila Hoxha, e cila në këtë moment ndodhet pranë spitalit ushtarak, të cilit në fakt ditët e fundit janë drejtuar shumë qytetar të përfshirë në aksidente të realizuara në fakt në rrugët e qyteteve tona si pasojë e shpejtësisë së drejtuesve të tyre, edhe pse në fakt rrugët kanë qenë bosh. Linja për ty Anila. Pikërisht siç e thatë dhe ju, Genta, pavarësisht se rrugët janë gati të boshatisura dhe qarkullojnë në rrugët e vendit një numër i kufizuar automjetesh, të cilat marrin mandat sidoqoftë edhe pse aksidentet rrugore janë përgjysmuar. Pavarësisht kësaj, statistikat tregojnë sërish se ka patur qytetar që edhe pse vendi është në karantinim total, janë plagosur apo kanë humbur jetën. Nga muaji mars deri në ditën që ne flasim kam humbur jetën 11 shtetas. Ka ndodhur vetëm për muajin mars 65 aksidente, thot zyrtarisht policia rrugore për Top Channel, ndërsa për muajin prill ka ndodhur 19 aksidente. Ndërkohë janë të plagosur rënd 12 persona, të cilët janë transportuar menjëherë këtu në spitalin ushtarak ku dhe po mbahen në trajtim intensiv. Sidoqoftë ne gjendemi me drejtorin e spitalit të traumës, zotin Arben Zenela, i cili do të na shpjegojë se cilat janë urgjencat më akute dhe cilat janë shërbimet që qytetarët kërkojnë të marrin këtu në spitalin e traumës në Tiranë. Zotë Zenelaj, si paraqitet situata e të plagosurve, të cilët sillen këtu të plagosurve nga aksidente rrugore, të cilët sillen në spitalin e traumës për të kuruar? Kryesisht gjatë periudhës nga data që është vendosur ligji i rregullit për fatkeqësinë natyrore që po kalojmë, numri i traumave ka rënë, nuk jemi me atë frekuencë të lartë që kishim para kësaj ngjarje, por që sigurisht kanë ekzistuar, janë shtuar shumë ato që ne i quajmë traumat e shtëpisë, domethënë rrëzimet le të themi të moshave relativisht avancuara që
në ecje sipër rrëzohen dhe psojnë fraktura të ndryshme. Tu jemi në repartin e urgjencës në momentin urgjenca, po këtu jemi tek urgjenca, praktikisht para se të hyjmë këtu rastet urgjente që vinë në spital kalojnë një filtr tek 2 çadrat që ne kemi vendosur para spitalit, pastaj kalojnë një filtr tjetër këtu në recepcionin e urgjencës ku është edhe një zonë izolimi tjetër përveç çadrave dhe më pas këtu sistemohen të smurët në varësi të patologjive që kanë. Kryesisht ne i kemi në këtë krahun e djathtë që aktualisht flasim janë urgjencat kirurgjikale jo të lidhura me traumën, dhe në krahun e majtë janë urgjencat që lidhen me traumën. Doktor, pak më herët ka sjelltur në spitalin e traumës një i plagosur i dëmtuar i cili më pas rezultoi se ishte me COVID-19. Si proceduat me këtë të plagosur në aksident rrugor dhe ka mjek të cilët janë të dyshuar se mund të jenë prekur nga COVID-19? Atë rasti u dyshua që në ardhi, kështu që masat ne paraprakisht i kemi të marra, pacienti unë konsiderua që në ardhi sigurisht rast COVID pozitiv, kështu që i gjithë stafi ka punuar në masat totalisht të rrepta duke konsideruar rastin pozitiv. Me ardhin e përgjigjes të tamponit, u konfirmua përfundimisht dhe më pas pacienti është transferuar në një nga spitalet COVID. Këtu çfarë janë? Këtu është laboratori urgjencës, në mënyrë që njerëzit të mos hyjnë të gjithë brenda, siç më përpara ndodhte, pra dorëzohen materialet e urgjencës pa hyrë në ambientet e brendshme të laboratorit. Po, sidoqoftë fakti që shumë qytetarë kërkojnë ndihmë për dëmtime urgjente, sikurse thatë ju, rrëzime, ose ne pam një fëmijë i cili ishte dëmtuar teksa luante që u soll me urgjencë. Si parandaloni ju faktin që mos të rrezikohet ose të sillni pacientë të cilët mund të jenë të prekur, pavarësisht se ju e thatë që ndërkohë ata qëndrojnë në çadra të cilat më tej sillen. Ka 2 kategori pacientësh, siç e dinë. Një pjesë e tyre vinë duke ju referuar 127 dhe vinë me ambulancë dhe praktikisht ata e bëjnë një filtr automatikisht që në momentin që i referohen urgjencës dhe aq më tepër kur ekipi shkon që t'i marrin në shtëpi dhe përveç asaj me mbërritjen në spital bëhet filtri tek urgjenca jonë. Ndërkohë që ekziston dhe kategoria tjetër e pacientëve që i adresojnë spitalit direkt pa kërkuar le të themi ndihmën e qendrës kombëtare të urgjencës. Këta pacientë detyrimisht do kalojnë para filtrin që ne kemi vendosur tek çadrat dhe me të kaluara të para filtr ku bëhen le të themi ju merret historia e smundjes tyre, ju matet temperatura, plotësohet një sket, atëherë kalojnë në urgjencën tonë që është këtu e brendshme e spitalit, ku bëhet edhe një herë një rivlerësim i situatës. Ndërkohë janë sjell pacientë të cilët janë plagosur në ngjarje kriminale, jo kujtoj këtu që ditën e dieshme u plagos një i shumë kërkuar i cili besoj duhet të jetë sjelltur në spitalin e traumës, si paraqitet gjendja e tij dhe i qytetares, e cila ngeli e plagosur aksidentalisht gjatë shkëmbimit marrë zjarrit. Pacientët janë të shtruar në spital, gjendja është e stabilizuar, janë kryer ekzaminimet e ndërhyrjet e urgjencës, sigurisht që mbeten në vlerësimin strikt mjekësor të personelit ton. Ecuria do jetë në vazhdim e sipër, do referohet dhe do merren masat e duhura për çdo lloj. Ka mjek të cilët është dyshuar se mund të kishin qenë të prekur nga COVID-19 dhe ju është bërë tamponi? Atëherë, ne në rastet që kemi patur të dyshuar të gjithë personelit i është bërë tamponi dhe sigurisht janë marrë masat, praktikisht ne masat i kemi marrë edhe pa ndodhur, sepse janë masa që nga sistemi që ngriti Ministria e Shëndetësisë për t'i administruar dhe urgjencat dhe gjithë stafet që ne kemi, jo vetëm urgjencën, por dhe administratën në mënyrë që kush është i domosdoshëm spital të qëndrojë. Gjithashtu stafet mjekësore janë organizuar në mënyrë të tillë që të kenë minimumin e riskut për t'u infektuar. Pasi probabiliteti ekziston, por duke organizuar me ditë dhe me javë qenien e tyre, prezencën fizike të tyre në ambientet e spitalit. Kështu që ka një organizim që deri tani ka funksionuar, le të themi, pa asnjë lloj problemi. Ju falenderoj zoti Zenelaj. Pra agenta nuk është kota e shpreja shëndeti mbi të gjitha dhe këtë shprehje e kupton veçanërisht në ambientet e spitaleve, teksa shikon ambulanca të ndryshme të cilat vinë me sirenat e tyre, duke dhënë alarmin për t'u hapur rruga, kushdo që mund gjendet rrugë të hap rrugën në mënyrë që të jepet sa më shpejt ndihma e një pacienti të dyshuar për shkaqe të tjera dhe për probleme të tjera shëndetësore dhe jo për COVID-19. Po Genta. Lila, të falenderoj për informacionet që përcollen në studio. Ne do të shkojmë sërish tani në një tjetër lidhje direkte në Kosovë, ku komuniteti i gazetarëve është prekur nga kjo krizë si në gjithë botën.
por edhe këtu kriza ka specifikat e saj. Për këtë ne do të lidhemi tani me Prishtinën, me kolegen ton atje, gazetaren Arta Berisha. Arta, përshëndetje, së pari më bëhet qefi që rishihemi bashkë, ti je një kolege e vjetër për ne. Çfarë po ndodh në fakt me gazetarinë në Kosovë? Fillimisht më duhet të them edhe mua më vjen mirë që kemi rastin të flasim në këtë format, edhe pse për një situatë shumë të rëndë. Po, do më thënë të hënën bëhen një muaj që nga dita kur rezultoi infektuari i parë me koronavirus në Kosovë, dhe padyshim tash bizneset, të gjitha bizneset, besoj të gjitha kategoritë kanë rastin që të bëjnë bilancin e gjendjes së tyre, por mendoj që edhe vetëm që jam edhe e kësaj fushë bizneset e para ose bizneset e para të cilat e kanë ndjerë krizën që shkakton koronavirusi, padyshim në Kosovë të paktën kanë qenë gazetat. Kjo edhe për faktin që në Kosovë besoj kudo në rajon, por jo në Evropë, në vendet të tjera si Amerika, të nuk ekziston praktika e parapagimit të gazetave, në mënyrë që shpërndarja dhe shtypja e tyre të vazhdoj dhe njerëzve t'ju shkojnë gazetat në për shtëpi. Kështu që çfarë ka ndodhur me gazetat në Kosovë është që ato janë mbyllur ose kanë ndërprerë shtypjen dhe shpërndarjen që në ditën e parë ose në ditën e dytë, domethënë 13, 14, 15 mars, 4 gazetat ditore në Kosovë kanë ndërprerë shtypjen dhe shpërndarjen e tyre. Domethënë pronalet kanë marrë një vendim në mënyrë që të shmangen, sepse natyrisht janë mbyllur edhe pikat e shitjes, kështu që edhe shtypshonjat e kanë ndjekur të njëjtin ritëm. Kjo ka shkaktuar një pasiguri në radhë të parë të gazetarët, por edhe të punonësit tjerë të cilët punojnë në ato media, sepse është shkurtuar orari punës, por edhe është mjekulluar e ardhmja e punës së gazetave në Kosovë. Që nga koha pas luftës në Kosovë kemi një numër relativisht të vogël të gazetave ditore, 10-12, dhe në ndërkohë edhe për shkak të zhvillimeve teknologjike ato janë shluar, kanë kaluar një pjesë e mirë online, një pjesë tjetër nuk ekziston fare, domethënë thjesht kanë ndërprer punën, dhe kjo sikur ka kaluar në heshtje, dhe unë kam një kohë që po analizoj si fenomen, sepse ne e dim që gazetat, veçanërisht në Kosovë, gazetarët që kanë punuar aty janë gazetarët më të mirë që i kemi pasur. Domethënë storjet dhe artikujt më të mirë gazetares kanë dalë nga gazetat dhe natyrisht që pastaj mediat i kanë trajtuar televizionet dhe i kanë ritrajtuar ato tema. A mendon në fakt se do të ketë pasoja të rënda financiare pra në fushën e medias e gjithë kjo? Domethënë tashmë vetëm i shohim pasojat. Një gazetë ditore që është Gazeta Zëri i ka larguar nga puna 20 punonjës gjithsej. Në Zëri domethënë janë 3 njësi punë, është radio, e kanë televizionin edhe ajo që sot e quajmë ne portal online. Por i kanë larguar 20 punonjës, rreth 20, të paktën kështu ka bërë të ditur Asociacioni i Gazetarëve në Kosovë. Nuk kemi akoma, ose të paktën unë nuk kam parë akoma një reagim, një qendrim zyrtar të gazetës. Njerëzit që janë larguar kryesisht kanë të bëjnë me punën e gazetës, domethënë ata që kanë kryer njerëzit punonësit e ngarkuar me faqosjen e gazetës, por janë larguar edhe njerëz të marketingut, të sigurimit, dhe po kështu edhe janë prekur edhe njësia e radios si pjesë e këtij mediumi. Unë kam biseduar me disa gazetarë aty dhe thonë që e ardhmja është e paqartë, nuk dihet nëse kjo gazetë do të kthehet në shtyp, nuk ka ende vendim për këtë. Dhe kjo është një pyetje në fakt që sot shtohet, por për të cilën mund të marrim përgjigje pasi të përfundojë gjithë kjo situatë. Nëse këta pronarë të mediave, të gazetave, veçanërisht do të vendosin të mbajnë një numër të vogël të gazetarëve që punojnë në një redaksi më të vogël, dhe rrjedhimisht që rezulton në nivel më të dobët të gazetarisë, sepse kur ke më pak gazetarë, atëherë edhe mundësia për të bërë gazetari më të mirë natyrisht zvogëlohet. Kështu që do të shohim se si do të rezultojë kjo puna e gazetave. Definitivisht do të ketë ndikime financiare te mediat edhe kjo punë, sepse edhe mediat kanë detyrime ndaj bankave, edhe mediat kanë detyrime ndaj shtetit, edhe mediat kanë punëtorë që duhet i paguajnë, dhe kjo është e rëndësishme në fakt. Unë mendoj që qeveritë kudo, edhe veçanërisht në vendin tonë, duhet t'ju japin mediave, t'i ndihmojnë financiarisht, t'ju japin nga një infuzion që të rimëkëmbin veten, sepse është i rëndësishëm informacioni, veçanërisht tani, por edhe pas
pasi të përfundoj dhe shpresoj që do të përfundoj shpejt, por është e rëndësishëm informacionet që mediat dhe puna që bëjnë gazetarët dhe mediat në përgjithësi. Sigurisht. Gazetarët dhe gjithë punonësit aty. Arta Berisha, po. Të falenderoj për informacionet që solle në studio, të uroj suksese më tej edhe në punën tënde, por edhe të gjithë kolegët e tjerë në Kosovë. Ndërkaq ne do të shkojmë tani live me dekanin e Fakultetit të Arteve të Bukura, njëkohësisht artistin Ardian Isufi nga studio e tij dhe është kolegja Jetona Koçibelli. Linja për ty, Jetona. Përshëndetje Agenta, në fakt ashtu sikurse dhe ti e prezantove, ne jemi në studion e Ardian Isufit, dekani Fakultetit të Arteve të Bukura, njëkohësisht edhe artisti, ashtu sikurse ne i njohim ose siç duam ta prezantoj më shumë në këtë lidhje. Përshëndetje Adi, edhe në fakt të gjetëm në kryetari e sipër apo jo? Duket sikur ke 2 pika gjaku në sfondin tënd. Po, së pari ju falenderoj dhe ju mik pres për vizitën. Kuptohet që jemi në kushte jo normale dhe padyshim që arti ka nevojë për liri, ka nevojë për komunikim, po gjithsesi kjo është një formë ndërmjet më e mirë. Së dyti është një fat për mua që studion e kam afër shtëpisë dhe përpiqem që të reflektoj qoftë për situatat që po kalojmë, që janë shumë vështira dhe kërkon një reflektim shumë të thellë në fakt, sepse nuk është puna vetëm sot për sot, por është puna sot për nesër. Dhe në këtë sens edhe artistët e artit bashkëkohor duhet patjetër që të gjejnë disa mesazhe dhe qëndrime të qëndrueshme artistike. Në këtë rast unë kam një hulumtim që bëj mbi historinë tonë politike, sidomos. Është një instalacion i ri, në një farë mënyrë merdi mirë, sepse ishte një fat që unë sapo e kam konkluduar dhe ju e shikoni për herë të parë, domethënë këtë. Janë në fakt dy skulptura të cilat krijojnë një lojë instalative, janë Mao Zeduni dhe Enveri në 2 skajet, janë këto lloj figurinash të cilat përdoreshin në mënyrë institucionale që shërbenin si një lloj simbolike për të shfaqur simbolin e komunizmit, po në një anë, domethënë, ne duhet të marrim si simbol i izolimit, si simbol i një diktature, të cilët jo vetëm Shqipëria, por shumë vende në botë e kanë kaluar dhe për hir të vërtetës dhe vazhdojnë dhe e kalojnë. Dhe kjo është në fakt një paradoks shumë i madh, sepse fundit ka sot edhe arqeomarksistë që vazhdojnë me idenë e një komunizmi të papërfunduar, ku kuptohet që është një utopi e madhe, dhe unë nëpërmjet këtyre njollave që duken si 2 njolla gjaku, të cilat janë të plastifikuara dhe këto skulptura mbi 2 arka, artefakte, objektesh militare. Unë kam edhe një punë tjetër që po përpiqem të lidh të krijoj një instalacion të madh me një skulpturë që ka një kalë me një maskë militare kundra gazi, e cila në fakt do krijoj në të vijat përgjithshme një situatë të nder, një situatë ashtu siç në fakt edhe ne kaluam, domethënë, përgjatë viteve të diktaturës, ku pavarësisht elementeve, domethënë, që e kishte diktatura për çështjen e lëvizjes së lirë, pra ku njerëzit ishte pamundur, domethënë, të lëviznin. Doja thoja që mbi të gjitha në këtë rast ky instalacion vjen në një situatë pak edhe karnale, pra jo vetëm institucionale të këtyre figurave ndërkombëtare dhe kombëtare. Duke vazhduar pastaj edhe me punë që un po i bëj aktualisht. Mund të na tregosh diçka tjetër? Edhe këtë periudhë jam lidhur shumë duke reflektuar për historinë tonë, sidomos, e cila nuk është vetëm e jona, për hir të vërtetës. Këtu në fakt është një nga punët e fundit që unë përfundova para 2 ditësh. Ka edhe një titull interesant sepse është maska e vdekjes së Enverit, të cilën unë e kam përdorur në një instalacion të madh rreth 5-6 vite përpara, ku krijoj një përballje me personin, me historinë, ashtu dhe këtu në fakt ky duket sikur është poshtë një perde, dhe titulli është shumë interesant, sepse titulli lidhet pas perdes, ka disa perde të tjera, pra duket sikur historia dashje pa dashje ne po ngelim peng dhe vazhdon, dhe jo vetëm ne, po edhe në përgjithësi edhe në gjithë vendet e lindjes e kanë një problem të madh, si të thuash, lirimin nga pesha e kohës
në mentalitet, në mënyrën e asaj që unë e them si ushtrohet sot pushteti, vertikaliteti i pushtetit, dhe është gjithashtu ka një situatë ku ka disa nga këto spotet ose projektorët spion që vazhdojnë dhe shikojnë, si thua, mbajnë nën kontroll. Pra gjithë këtë atmosferë e cila në pamje të parë duket e mbaruar, e vdekur, por që fatkeqësisht gjallon në ato format e vogla të mentalitetit që kemi ne, në atë pjesën tonë, domethënë si ne shohim përditshmërinë dhe si shohim edhe vizionin tonë në të ardhmen. Pra maska, izolimi, totalitarizmi, janë ca gjëra që në fakt kur i dëgjon kështu duket si të largëta, por që ne po i përjetojmë tani sepse për shkak të kushteve të emergjencës edhe na duhet të izolohemi, na duhet të përdorim dhe maska, pavarësisht se këto ishin në kuadër të një tjetër shprehje artistike. Nga ana e fakultetit, si po shkon mësimi online? Po, janë dy anët e medaljes, mund të themi. Ne jemi bërë pjesë e procesit në platformën e mësimdhënies në distancë nëpërmjet një sistemi Teams. Universiteti i Arteve në fakt duhet të kishte një status veçantë sepse normalisht mësimi tek ne zhvillohet ka disa specifika, siç funksionon. Domethënë leksionet tona zhvillohen në forma dhe laboratorike dhe praktike direkte dhe kjo vështirëson shumë çështjen. Jemi, siç e parathash, pjesë e sistemit, po punojmë shumë që të jemi afër studentëve dhe kjo është shumë e rëndësishme, por pavarësisht kësaj kuptohet që kjo është një formë, si thua, emergjente. Pra, për ne do ishte shumë e rëndësishme kontakti direkt, bashkëbisedime të cilat të fusin nëpër labirinthet e artit edhe të mënyrës dhe formës si duhet të kulturohen studentët tanë, të cilët kanë shumë çështje që ne i ballafaqojmë në forma shumë direkte. Megjithatë, kuptohet, kushtet na kanë orientuar që të jemi domethënë në këtë lloj mësimdhënie në distancë, e cila nuk e humb kontaktin, mbi të gjitha nuk e humb kontaktin me studentin dhe jemi, si thuash, po shohim nga ardhmja si mund t'i përshtasim akoma më mirë këto lloj toolsash ose mjetesh të reja. Këto gjërat e reja, të mendojmë për gjërat e reja dhe fundit Adi, është ngritur një shqetësim nga ana e mediave për ekzistencën e tyre. Figura të ndryshme publike kanë folur për këtë. Keni ju një mesazh? Unë kam shumë gjëra në fakt për të thënë, kuptohet ne duke qenë edhe njerëz që jemi afër çështjeve publike, patjetër jemi të shqetësuar ose të ndjeshëm për sa i përket punës madhe që po bën sot media në terren. Do të thoya që duhet një kujdes shumë i madh nga institucionet shtetërore, nga shteti shqiptar për gazetarët, operatorët, të gjithë shoferët, për të gjithë njerëzit që punojnë direkt në terren. Është një rrezik shumë i madh sot dhe patjetër ky rrezik duhet të shpërblehet në të gjitha format, monetare, morale, pra duhet të ketë ashtu si për shumë kategori, domethënë të njerëzve të publikut duhet të kemi një vëmendje, patjetër që për këtë kategori të medias duhet një vëmendje shumë e madhe sepse jo vetëm është jetike informimi, por edhe për ta është rreziku i jashtëzakonshëm. Kështu që realisht them që duhet patjetër që qeveria të shohë në të gjithë këto paketat ndihma që bën për të gjithë shtresat e kategoritë, do të patjetër të shohë edhe këto kategori që jo vetëm na ndihmojnë në informacion, që është një informacion direkt, real në terren, ashtu siç edhe sot është një kontribut modest që ju po bëni, por mbi të gjitha duhet edhe në aspektin human duhet parë si një respekt dhe mbështetje që duhet të bërë për median e ritheksoj të terrenit. Ju falenderoj, sigurisht që ne i përjetojmë çdo ditë ato që ju thatë, pjesën e rrezikshmërisë dhe ta mbyllim me këtë mesazh. Genta, unë po e kaloj linjën për ju në studio. Faleminderit Jetona Koçibelli. Sigurisht mesazhet vinë nga bota e artit, na prekin në mënyrë të veçantë dhe na relaksojnë disi. Të nderuar teleshikues, në këtë transmetim maraton ne kemi shkuar nga lidhja në lidhje, nga një vend në tjetrin, jemi zgjeruar në gjeografin ton të transmetimit, sepse i tillë është ky format dhe kështu kemi dashur ta bëjmë. Kemi për fat të mirë edhe mirëkuptimin e shumë kolegëve tanë të cilët ne raportojnë nga vendet e rajonit, por dhe më gjërë. Ndaj tani ne do të shkojmë në Shkup në një lidhje direkte me kolegen ton Elida Zylbehari. Ajo do të na njohë me situatën Maqedoninë e Veriut. Përshëndetje Elida, si është gjendja në Shkup aktualisht? Përshëndetje, a dëgjohemi? Dëgjohemi shumë mirë. Okej, në rregull. Pra, në 24 orët e fundit ne kemi 711 të infektuar
41 të shëruar e 32 të vdekur, ndërkaq që 638 raste janë aktive. Këto janë të dhënat të cilat janë për 24 orët e fundit, ndërkaq presim të reja të cilat duhet të dalin në çdo kohë. Shkupe dhe Kumanova janë qytetet më shumë të infektuar. Në ndërkohë kemi edhe 2 liderët e partive më të mëdha maqedonase, asaj në pushtet, LSDM-ja, ish kryeministri Zoran Zaev dhe ai VMRO-s opozitare Hristijan Mickovski janë në vetë izolim të detyrueshëm, dhe kjo vjen pasi që një gazetar i një televizioni u kishte bërë intervistë, po ai rezultoi të ishte pozitiv në virusin korona, dhe kjo i bie që mendoj tani ai është në gjendje stabile, por është në spital. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, rritja e numrit me të infektuar është e pritshme, ndërkaq kulmi pritet të jetë në fund të muajit, ku duhet të kemi diku rreth 2000 të infektuar. Aktualisht shteti është në fazën me masa më të repta, sot është dita e parë e fundjavës me orë të plot policore, në të cilën nuk mund të dilet nga shtëpia pa leje deri në mëngjesin e së hënës në ora 5. Ashtu si dhe tek ne. Ndërkaq që Elida, si po vepron qeveria e Maqedonisë së Veriut në lidhje me ekonominë? Po, okej, sa i përket masave ekonomike, qeveria ka miratuar 2 pako deri më tani, dhe disa nga më të rëndësishmet janë ajo që me dekret u uli rrogat në sasinë e rrogës minimale, diku rreth 230 euro, rreth 2000 funksionarëve shtetëror, kjo thot për 2 muaj, dhe kjo mas pritet që të jep rezultate në kursimin e paras. Më pas kemi masa për mbështetje të punëdhënësve nga sektori privat, që nënkupton se qeveria në sasinë e rrogës minimalit ashtu, po subvencionon jep para për një të punësuar për 2 muaj. Më pas ka edhe para për të mbështetur sportin, artistët, edhe për ata që janë pa punë. Po media në kaj si po reagojnë? Kanë ato ndim nga qeveria? Sa i përket medjave, u paralajmëruan disa masa të cilat në vërtet nuk e dim se çfarë dhe ku janë. Domethënë, ende nuk kemi të dhëna se çfarë nëse ka para dhe si do të shpërndahen. Realisht, vetëm servisi publik ka filluar me disa kanale të reja, të cilat do të lëshohen në faza. Nga ana tjetër, siç përmendet edhe më herë, kemi 1 gazetar të infektuar, ndërkaq shoqata e gazetarëve, sindikatat bëjnë thirrje apelet e mediat vetë mbrojnë gazetarët e tyre, duke pastruar vendin, duke u siguruar atyre mjete. Po, nga ana tjetër desha të theksoj edhe një luftë që e bëjmë, të themi luftë në thonjza, që ne si media, si pjesë e organizatës Metamorfozis, e bëjmë me dezinformatat. Kjo është një problem shumë aktual në Maqedoni, besoj edhe në rajon, pasi që lexojmë mediat në gjuhën shqipe. Ka shumë të pavërteta dhe mite të cilat duhet të reagohen, sepse njerëzit realisht besojnë në çfarëdo që mund të besojnë. Diçka tjetër shumë e rëndësishme, Elida, më falë, së fundmi Shqipëria ka nisur eksportet bujësore drejt Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Është i hapur kufiri juaj që kamionët me prodhime shqiptare të kalojnë për tek ju? Po, do me thënë, kufiri mbetet i hapur për produktet bujqësore ushqimore, ndërkaq që është i mbyllur vetëm për njerëzit të cilët nuk kanë leje të posaçme të kalojnë nëpër kufi. Faleminderit Elida Zylbehari për informacionet e raportin tënd nga Maqedonia e Veriut. Dhe në vijim nga kjo gazetare, pranë kufirit tonë, le të themin Maqedoninë e Veriut, ne do shkojmë tek një tjetër koleg gazetar. Ai punon aktualisht tek Corriere della Sera dhe është Leonard Berberi. Ndërkohë nga Italia, në fakt, çdo ditë vijnë lajme shpresdhënëse, dje pati në fakt më pak viktima nga koronavirusi, por edhe më pak të prekur atje. Jemi pra në lidhje direkte nga Milano me kolegun e Corriere della Serës, Leonard Berberi. Përshëndetje Leonard, si është situata aktualisht në Itali?
Përshëndetje Genta, përshëndetje të gjithëve. Situata në Itali është me luhatje. Ne patëm 2 ditë ku rezultatet ishin të infektuarit të ri ishin shumë të ulët, pra pak afërsisht 3.000 vetë të hënën dhe të martën, pastaj këto rezultate u rritën, të mërkurët, të enjtën e të premtën arritën të enjtën në 4.200, edhe dje patëm më pak se 4.000 vetë, saktësisht 3.936. Faktikisht mbi këto rezultate është hap një debat shumë i gjatë, sepse këto rezultate janë prodhimi i jashtëquajturave tamponeve, pra analizave që janë bërë në 20 rajonet e Italisë, po që janë bërë në ditë të ndryshme, pra rezultatet e djeshme nuk janë rezultatet e 24 orë të fundit, por rezultatet të disa analizave që janë bërë edhe 10 ditë më parë. Dhe kjo është një debat të shumë interesant, sepse ne u bëm një muaj të bllokimit total, dje u bë një muaj të bllokimit total të Italisë dhe rezultatet e infektuarve të reja prapë rri në një nivel që mund të quajmë alarmante. Zbresin numrit të vdekurve 520-521, edhe këtu ka disa luhatje, po prapë të dhënat kombëtare janë ende të lartë. A ka, Leonard Nërkaj, që ndonjë zonë tjetër ku virusi po përhapet, më duket u fol për San Marinon, apo jo, gabohem? Edhe mbi San Marinon u fol disa ditë më parë, por rezultatet e fundit, të paktën në 3 ditët e fundit, janë rezultate që janë të stabilizuar. Epiqendra e koronavirusit në Itali vazhdon të jetë Lombardia, që është edhe motori ekonomik i Italisë. Provincët e Lodit, që u regjistrua rast i parë në 21 shkurt të 2020-s, provincët e Bergamos, provinca e Bershës dhe tani provinca e Milanos, që në ditët e fundit parakaloi Bergamon dhe Breshën për raste total, pra është provinca e parë në Itali për raste të infektuarish, janë akoma epiqendra koronavirusit. Ne jemi të bllokuar në shtëpi, si gazetar kemi të paktën privilegjin që mund të shkojmë në xhiro, por për motive pune, mund të them që ndoshta në ditët e fundit italianët, të paktën në Milano, nuk po e rezistojnë dhe shumë këtij lockdown. Në 2 ditët e fundit kemi parë shumë qytetarë të Milanos të lëvizin. Edhe kjo ndoshta do të jetë edhe një problem, sepse mbrëm kryeministri i Italisë Giuseppe Conte tha se bllokimi i shtetit italian do të vazhdojë deri me datën 3 maj. Dhe si po e përballojnë gazetarët e Corriere della Serës situatën përballë koronavirusit? Në muajin e fundit, redaksia e Corriere della Serës, që është në qendër të Milanos, është pothuajse boshatisur. Punojnë mbi 350 vjet, vetëm të pjesës gazetareske punojnë mund të themi më pak se 10 vjet, sepse duhet të qëndrojmë distancimit social, edhe duhet të jemi sa më shumë në smart working, pra të punojmë nga shtëpia. Puna është e vështirë, sepse ne kemi shumë gazetarë në terren, plus kemi gazetarët që nga shtëpitë e vetë duhet punojnë në ditë për ditë 24 mbi 24 mbi edicionin letror, pra edicionin print dhe edicionin online. Plus kemi disa edicione tjera që janë të posaçme për celularët edhe për iPadet, për tabletet. Është një punë shumë e vështirë, e vështirësuar nga fakti se lëvizja në qytetin e Milanos dhe në Itali nuk është aq e thjeshtë, siç mund të dinë shumë prej shqiptarëve në Shqipëri, por edhe shqiptarëve në Itali, transportimi këtu është basi i bllokuar. Zakonisht ne kemi 50-55 fluturime midis Milanos dhe Romës në ditë, dhe në këto ditët e fundit, këto muajin e fundit ne kemi jo më shumë se 3 fluturime në ditë. Pra, kjo e shpjegon edhe aq sa mirë jemi të bllokuar nëpër qytete dhe nëpër provinca. Shpresojmë të marrë fund sa më parë gjithë kjo. Leonard Berberi i Corriere della Serës të falenderoj për informacionet që solle për maratonën televizive këtu në Top Channel. Në vijim do të shkojmë live sërish tek kolegja jon Kristina Fidhi në Gjirokastër. Ajo do të na raportoj për emigrantët e kthyer ditët e fundit, të cilët janë duke ndjekur kushtet e karantinës në Gjirokastër. Linja për ty, Kristina.
Përshëndetje edhe një herë Genta, desha ta theksoj në fakt me shqetësim situatën e 34 emigrantëve që po kalojnë karantinën në Gjirokastër, 21 prej tyre në Kakavije dhe 13 në Gjirokastër. Shqetësimi kryesor që lidhet me ta janë kushtet në të cilat po zhvillohet karantina dhe siç më konfirmojnë epidemiologët, edhe gjendja psikologjike e disa prej tyre është e rënduar. Gjithashtu, më duhet të konfirmoj që për shumë prej tyre nuk ka shërbim mjekësor për patologji që ata i kanë, që nuk kanë asnjë lidhje me COVID-19. Për shembull, ka persona brenda karantinës në Kakavije që kanë nevojë për ilaçet e tyre për hipertension. Kanë nevojë të vizitohen nga mjekët për probleme të tjera. Ka disa pacientë që kanë konfirmuar probleme të lodhjes, shqetësime të syrit, të gjendrës tiroide dhe të tjera, dhe për këto nuk kanë marrë shërbime. Ndërkaq, epidemiologët gjithashtu konfirmojnë që për të gjithë këta persona është bërë testimi, është kryer testimi dhe kanë rezultuar të gjithë negativ. Kampioni i fundit për 11 persona është dërguar sot në Tiranë dhe pritet konfirmimi, megjithatë asnjë prej të 34 personave nuk paraqet simptoma. Ajo çfarë sugjerohet në këto rrethana, do të ishte më e mirë që ata të izoloheshin në banesat e tyre pasi kalojnë 48 orë, thon specialistët. Megjithatë, ky nuk është një vendim lokal, por rrethana tregojnë që është një karantinë e vështirë. Gjithashtu probleme ka edhe për sigurimin e ushqimit për këta persona dhe shumë prej tyre, siç ju thash, kanë probleme psikologjike për shkak edhe të ruajtjes me forca policie të këtyre hoteleve, ndërsa nga e hëna pritet që ne të kemi prurje të tjera nga Kakavia dhe nëse ky territor do të mbajë një numër shumë të madh emigrantësh që do të karantinohen në Gjirokastër, ne prej andej e presim edhe riskun e infektimit me koronavirus, ndërkohë që kushtet në hotele nuk garantojnë, le të themi, mbrojtjen e tyre, mbrojtjen për njëri tjetrin, pasi dhomat janë dyshe dhe treshe, por megjithatë ka edhe shkëmbime mes personave që qëndrojnë në të njëjtin hotel. Kjo është situata e tyre. Për më tepër në të gjithë territorin e qarkut nuk kemi ende raste të konfirmuara, kjo i bën qytetarët disi më të shpenguar, disi më optimist. Megjithatë, riskun, si të thuash, e presim prej kufit me Greqinë. Faleminderit Kristina Fidi për të gjitha informacionet që përcolle. Ne ndërkaq do të shpërngulemi sërish në Elbasan në lidhje direkte me Bruna Kërçykun. Duket se atje bashkia, autoritetet lokale pra janë duke kryer inspektime tek lokalet që tentojnë të thyen rregullin duke qëndruar hapur. Lidhemi me Bruna Kërçykun në këto momente në Elbasan. Edhe njërë përshëndetje, pra duke marrë parasysh se ishte pikërisht një lokal që e theu rregullat që u bë vatra më e madhe e infeksionit COVID-19 në Elbasan, duket se të tjera raste po identifikohen ditë pas dite, si ai që keni identifikuar një ditë më parë, zoti Lelikaja. Unë kam pranë meje kryeinspektorin e policisë bashkiake. Keni marrë aksione që në fillim në fakt për ndalimin e lokaleve, pse pikërisht tani vjet rehapja? Ndoshta kjo ndodh me që ka ngrohtë koha, por edhe njerëzit prapë dhe sipas informacioneve që marrin, duhet të pinë kafe dhe dalin në mënyrë kundërligjshme në shtëpiat, pavarësisht rregullit që nuk duhet të dalin. Edhe pse u infektuan ke lokali parë, që keni folur dhe ju vetë për këtë rast, prapë ishin disa persona brenda për lokal, morën masa, lamurën policinë e rendit dhe u ndonjë procedurë ligjore. Kjo ndodh ndoshta nga që njerëzit edhe kanë filluar të mërziten për shtëpia, por prapë rregullore duhet ruajtur që është për shëndetin e të gjithëve dhe për të mirën e të gjithëve. Çfarë kompetencash keni ju në këtë drejtim? Ne për çdo rast ku konstatojmë, lajmërojmë policinë e rendit që të marrë masa ligjore. Pasi është policia e rendit që i vendos gjoba, edhe që merr masa tjera administrative, që shoqërojmë dhe personat polici. Mbas punim atë kemi vepruar. Zoti Kaja, ne kemi parë sot një situatë në qytet, siç e thatë edhe ju, pra ngrohja e kohës, njerëzit janë dyndur në për rrugë. Kur është kjo qendra, po situata në periferi si paraqitet, qoftë edhe për hapjen e lokaleve, por edhe grumbullimet? Ne kemi verifikuar shumë herë edhe në periferi qytetit, në përgjithësitë administrative. Ka pasur raste që lokale ka qenë të hapur atje. Kemi ikur, kanë ikur me vrap, kanë mbyllur lokalet. Kështu që ndoshta duhet i punë më e madhe të paktën nga pjesa tjetër e policisë së rendit në për fshatra, në përgjithësi, sepse ne si polici bashkëkohore nuk mund të mbulojmë dot gjithë zonat. Pavarësisht se kemi bërë punën tonë dhe kemi pasur mbështetje maksimale nga policia e rendit. Kjo është edhe një gjë kështu edhe që mund të japi një zhvillim më të shtytje kësaj pjesës. A keni një thirrje ndaj këtyre bizneseve?
I them bizneseve që nuk do bën bosa, po punu edhe 2 javë, apo po punu edhe 1 muaj. Ashtu si kanë ngrenë cobuk, ashtu apo kanë punuar, ashtu do punojnë prapë. Kështu që mirë është për të mirën e të gjithëve, për shëndetin e të gjithëve, për fëmijët, për nanat, baballarët që kemi na për shtëpia, duhet të rrymë këto rregulla që ka vendosur qeveria, sepse janë momentale. Do kalojnë shumë shpejt edhe besoj çdo gjë do kthehet si më parë. Bruna, a mund ta pyesësh zyrtarin aktualisht edhe për më shpejt? A mund ta pyesësh zyrtarin edhe për lokalin i cili kishte qëndruar i hapur, cila ishte arsyeja që qëndronte i hapur ky lokal në mes të Elbasanit? Në fakt, zoti Kaja, për lokalin që u bë problematike, lokalin në lagjen 5 Maj që ne e kemi identifikuar pak a shumë, cila ishte arsyeja që ky lokal qëndronte i hapur? Duhet thënë pak a shumë që nuk kishte një qepen, nuk rrinte brenda i fshehur, dukesh sikur qëndronte i hapur, i mbrojtur. Nga verifikimi që ne bëm më mbrapa, si ndodhi ky problem, lokali kishte 2 dyert. Kishte derë përpara, kishte edhe derë mbrapa. Ndoshta dera mbrapa që ka qenë derë emergjence mund të funksiononte për të futur njerëz një nga një. Kurse nga përpara rrinte mbyllur me perde. Dhe ishte gjë që nuk dukesh. Ne për këtë rast i bëjmë thirrje edhe qytetarëve nëse ka më raste kur mund të evidentohen lokale që janë hapur, të marrin cili senatën dhe apo dhe neve me numrin që ka sjell bashkia që ka vendosur në faqen e vet, dhe të marrim masa për këtë rast. Pra kërkoni edhe bashkëpunimin e qytetarëve. Nga ana tjetër është vënë re edhe diçka tjetër, edhe hyrjet e pallateve po kthehen në mini lokale të vogla. Po kemi pasur shumë raste, edhe për këto i kemi lajmëruar, jemi munduar të ndërgjegjësojmë njerëzit, dhe themi që do marrim masa administrative nëse nuk ikni. Disa thonë po s'kemi çfarë të bëjmë dhe shtëpi. E kuptojmë, po tash si gjithë tjerët do ta bëjmë këtë punë. Nuk jemi vetëm ne, kështu është gjithë bota. Ka pasur shumë raste. Ndalin për korridoret e hyrjeve të pallateve, edhe hanë pinë aty dhe mblidhen 10 veta, 7 veta, 12, simas. Gjithsesi janë grumbullime. Të falenderoj. Duke shpresuar që kjo situatë në fakt të përfundojë sa më shpejt, vazhdojmë të bëjmë apel nga çdo qytet që të respektohen rregullat deri në fund. Vetëm kjo është mënyra për t'ia dalë. Faleminderit Bruna Kërçyku direkt nga qyteti i Elbasanit. Me këtë mesazh e përfundojmë edhe këtë pjesë të maratonës sonë të drejt për drejt në Top Channel për t'u shkëputur pak e për t'u rikthyer pas disa minutash në studio.
Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në Top Channel, në maratonën tonë të lajmeve, ku ju sjellim minut pas minuti informacionet më të fundit që vinë në rrugë zyrtare, por edhe përmes gazetarëve tanë në terren, të cilët na raportojnë nga kudo që ato ndodhen, por edhe nga korespondentët tanë jashtë Shqipërisë e kolegë të tjerë nga vende të ndryshme të botës janë bashkuar maratonës sonë televizive. Shkojmë tani direkt tek Anila Hoxha, gazetarja jon, të shohim se ku është shpërngulur ajo dhe për çfarë do të na raportoj tani. Genta, unë gjendem me sekretarin e përgjithshëm të Këshillit Ndërfetar të vendit që është një kooperim i 5 komuniteteve fetare tradicionale në vend, e përkatësisht besimit musliman, ortodoks, katolik, bektashinj e gjithashtu dhe ungjillor. Është themeluar para 13 viteve dhe ka dhënë në momente shumë kyçe për vendin mesazhe, jo vetëm mbi krizat politike, mesazhe drejtuar politikës, po edhe qytetarëve. Sot do japim një mesazh drejtuar të gjithë qytetarëve, besimtarëve të gjitha besimeve e gjithashtu politikës dhe kujdo. Kujtoj këtu se jam me zotin Gent Kruja, që përfaqëson dhe drejton këtë organizëm të veçantë që tregonte shpreh bashkëjetesën fetare në vendin tonë. Zoti Kruja, së pari faleminderit. Cili është mesazhi i Këshillit Ndërfetar në vend se takon krizës së Covid-19 drejtuar qytetarëve në raportar? Faleminderit. Mesazhi ynë në këto ditë të veçanta për mbar besimtarët e krishterë dhe musliman, ku ndodhim në vigjilet të 2 pashve katolike dhe ortodokse dhe me pas të muajit të bekuar të Ramazanit, është që për gjithë shoqërinë shqiptare, për gjithë njerëzit, jo vetëm për besimtarët, por edhe për ateistët, është koha për reflektim. Është koha të reflektojmë më shumë dhe të shohim se çfarë mund të përmirësojmë në vetët tona, se duke përmirësuar veten tonë, përmirësojmë edhe jetën familjare, duke u përmirësuar familjet tona, përmirësohet edhe shoqëria shqiptare. Shteti shqiptar duhet që të ketë më shumë vëmendje ndaj institucioneve që po shihen në këtë kohë krize të kësaj pandemie, kanë shumë më tepër nevojë për investime, siç është edhe shëndetësia. Kanë nevojë shtresat në nevojë, të cilat prej vitesh nga komunitetet fetare ndihmohen dhe komunitetet fetare kanë databazet më të mira për sa i përket shtresën në nevojë të shtrira në mbar Shqipërinë. Për politikanët? Mesazhi për politikanët është koha që të kthejnë vëmendjen nga qytetarët, jo vetëm nga vetja tyre. Për besimtarët kemi 2 pashk përpara, pashkën ortodokse, pashkën katolike dhe pastaj kemi hyrjet besimtarë musliman hyn në muajin e agjërimit. Një mesazh normalisht që pak a shumë në këtë situatë do të përmbysen edhe rritet e besimtarëve, sa kohë ata do të jenë vetë izoluar. Kuptohet që këtë vit, ndryshe nga vitet tjera, ku besimtarët nuk do të kenë mundësi që të investojnë dhe të kalojnë rritet e tyre së bashku me besimtarët e tjerë, ne mendojmë që secila familje besimtare mund të kthehet në një mini faltore, ku së bashku me familjet e tyre, me fëmijët e tyre, mund të luten drejt Zotit. Zoti ka krijuar këtë botë në shërbim të njerëzit, dhe çdo gjë është në shërbim të njerëzit. Por njeriu e keqpërdori natyrën dhe burimet e saj, duke shkaktuar kaos natyrë, duke shkaktuar problematika që ne në këtë kohë po i shohim më shumë dhe kemi shpresën se institucionet zyrtare, po dhe shoqëria në mbar botën do të ketë më shumë vëmendjen kaq këtyre problematikave, kaq këtyre shpërdorimeve që ka bërë shoqëria mbar njerëzore. Ne besojmë se pas çdo vështirësie do të vijë lehtësimi, prandaj presim ditë shumë më të mira duke lutur Zotit që çdo ditë do të përfundojmë sa më shpejt. Pra, të kthejnë në foltore dhe në vend ku të falen shtëpitë e tyre dhe për momentin të mos u drejtohen kishave përkatëse apo edhe xhamive. Lutjet ndaj Zotit dëgjohen kudo, edhe në shtëpi edhe në faltore. Prandaj besimtarët e kanë treguar që në ditët e para kur u morën masat nga shteti shqiptar, ato ishin të parë komunitetet fetare që mbyllën përkohësisht dyert e faltoreve për të përgjigjur masave që u morën dhe besimtarët nga shtëpitë e tyre mund të lexojnë librat e shenjtë, mund t'i luten Zotit siç janë lutur herët e tjera, jo vetëm në shtëpi apo dhe në faltore. Kjo është një sprovë që do të mbarojë së shpejti. Pra, mbi të gjitha durim. Një gjitha durim. Ju falenderoj zoti Kruja. Atëherë, kaq ishte linja për ju. Falenderoj Anila e gjithashtu për mesazhin që përcollët në studio. Në fakt, përballja mbar botërore me koronavirusin, që po merr çdo ditë mijëra jetë njerëzish në të 4 anët e globit, që në një mënyrë apo në një tjetër ka izoluar njerëzit në mbar botën dhe që sigurisht po jep efektet e saj edhe në ekonomi, ka bërë që shumë intelektual të shquar, analistë, mendimtarë, filozof, të japin mendimet e tyre për të përshkruar atë që po ndodh në të vërtetë dhe sidomos atë se si do ta
ndryshoj të nesërmen tonë kjo pandemie frikshme. Lidhemi tani me profesorin e njohur të antropologjisë Përparim Kabo, profesor Kabo, mirë dita dhe mirë se vini në Top Channel. Mirë dita, faleminderit. Ju, profesor, po e shfrytëzoni këtë kohë për të përfunduar një punim tuajin, por sigurisht që i ndiqni zhvillimet e përditshme. Si do ta përshkruanit ju atë që po na ndodh, profesor, kur në fakt fokusi më i madh i yni në përditshmërinë tonë automatike është e kujdesi për larjen e duarve, distancimi mes njëri tjetrit, masat e tjerë, po pa menduar shumë në fakt. Por çfarë ka përtej kësaj? Çfarë ju ka bërë më shumë përshtypje ju nga gjithë kjo? Vedia globale se jeta është gjëja më e shtrenjtë që ka njeriu dhe një ndryshim të kahjes së veprimit të organeve ekzekutive në gjithë botën, duke tejkaluar një mundësi të disa dekadave bazuar ke neoliberalizmi dhe iniciativa absolute e tregut dhe duke u kthyer ke kujdesi që duhet ketë shteti, qeveria dhe institucionet shtetërore ndaj jetës dhe shëndetit publik. Ky është një ndryshim i madh, aq sa në shumë nga shkollat filozofike dhe ekonomike ka filluar të rigjallërohet ideja e një kapitalizmi social, aq evident në Gjermani dhe në vendet skandinave. Ky është një ndryshim i madh që pritet të ndodhi kur të kalohet kjo pandemi kaq e frikshme në mbar rruzulli. Në çmas, profesor, do ta ndryshojë të nesërmen tonë kjo luftë? A do të ndryshojë sjellja njerëzore, për shembull, në raport me fusha të caktuara si mjedisi, marrëdhëniet njerëzore, ekonomia e të tjerë, të cilat në fakt përcaktojnë edhe mënyrën tonë të të jetuarit në përditshmërinë tonë? Viti 2020 ishte përcaktuar para se të shfaqej pandemia si një vit botëror ku e gjithë bota në mënyrë të organizuar dhe institucionale do të bënte një bilanc të ndryshimeve të shoqërisë njerëzore në kuadrin e atyre që njihen si objektivat e mijëvjeçarit. Sigurisht që disa nga këta objektiva lidhen edhe me këtë gjendje që është krijuar, ajo që përmendet ju, mbrojtja e ambientit, e ekosistemet e tjera. Por tregoj që në objektivat e mijëvjeçarit nuk ishte marrë parasysh rreziku që mund të vinte nga një pandemi globale, sjellja me botën e padukshme të viruseve. Çfarë ndodh në atë që quhet universi i genomeve? Sigurisht ka qenë një arritje e madhe zbulimi i artës genetike para disa vjetësh dhe i strukturës së genomeve. Po format virulente, kaq agresive, të cilat shkojnë në përmasa të tilla gati biblike të zhdukjes së mira jetëve njerëzve, nuk ishte marrë parasysh. Kam përshtypjen se bota shkencore, akademike, ajo kërkimore në laboratore, do ta vërë tashti në qendër të objektivave të mijëvjeçarit sigurimin e jetës njerëzore nga rreziqe të tilla të cilat nuk janë të dukshme, por janë jashtëzakonisht të rrezikshme. Po, profesor, ju kaq, nuk di nëse do të përshkruani diçka veçmas për Shqipërinë. A ka një vëzhgim më special që ju keni bërë këto ditë lidhur me vendin tonë? Po, ra ky rreziku i pandemisë dhe ne njohëm brinjët e shoqërisë tonë. Viti 2020 ishte caktuar si vit që do bëhet censusi, i cili numëron popullsinë, objektet, por dhe disa tregues të tjerë që tregojnë shkallën e zhvillimit ekonomik në dekadën e fundit. Në rastin e pandemisë, ne pam që struktura jonë ekonomike është jo uniforme, është shumë fragile dhe krejt e pambrojtur financiarisht, qoftë si buxhet shtetëror, qoftë si buxhet privat. Pam që zhvillimi i ekonomisë në këto 30 vjetët e fundit nuk ka qenë i organizuar për të patur një healthy, një shëndet monetar dhe financiar. Dhe të gjithë kur ra pandemia, duke filluar që nga qeveria, buxheti i saj dhe deri ke buxhetet e privatëve, që nga ata që janë në biznesin e vogël, të mesëm dhe të lartë,
dolën të gjithë në pozicionin e njerëzve dhe subjekteve të pambrojtura dhe gati për të shtrirë dorën e për të marrë diku, siç është buxheti i shtetit. Kjo do të jetë një kaman alarmi për zhvillimin e ekonomisë në dekadat e ardhshme. Duhet shikojmë mirë sepse rreziqet tilla natyrore ose të formave të tjera mund të rishfaqen, por nëse ti të gjen sërish të paprigatitur, kjo do të ishte e pafalshme. Ne kemi pasur një fatkeqësi sepse në përgjithësi njeriu kur del nga dimri e pret pranverën me një lloj entuziazmi që dimri kaloi, vështirësitë kaluan, edhe jeta merr një gjallëri krejt tjetër. Ne e patëm dhe dimrin shumë të keq, sepse vjeshta e vonë dhe dimri përkoi me tërmetin dhe pam që financat publike ishin të pambrojtura në një emergjencë të tillë. Fal zëmbërgjërësisë së donatorëve, po dhe kreditimeve, se nuk ishin të gjitha falje, u gjet një buxhet për të dalë nga gjendja e tërmetit. Pa dalë mirë nga kjo situatë, ndodhi pandemia globale. Edhe sërish ne u pam se ishim të pa përgatitur. Në këtë kuptim them që mendimi ekonomik duhet merret më shumë parasysh. Dhe për ta mbyllur, duhet të them diçka. Deri më sot, në 30 vjet të fundit, në mënyrë të zhurmshme, të gjitha mediumet kishin amplifikuar çfarë do lloj mendimi, s'dua të paragjykoj asnjërin, po ishte sjellur në mënyrë të padrejtë ndaj mendimit shkencor. Tashti që ra pandemia, të gjithë e kuptuan se pa mendimin shkencor nuk ecet përpara. Edhe ky është një konkluzion që ka dalë nga ky lloj izolimi. Një vend mund të zhvillohet në politikë, në art, në kulturë, në menaxhim, në bilancet monetare, në politikat bankare, të jurisprudencës, të mbrojtjes së ambientit, vetëm kur në krye shkenca. Slogani është shkenca udhëheq vendimarrjen politike dhe jo vendimarrja politike i jep detyra dhe udhëheq shkencën. Ky është një konkluzion që unë kam zgjerur në mënyrë të qartë gjatë këtyre ditëve të karantimit. Profesor Përparim Kabë, ju falenderoj për komentet tuaja në studion e lajmeve në Top Channel. Ndërkaq që sigurisht kushtet e një pandemie, pra një epidemie e cila shfaqet në çdo vend të botës, informacioni që vjen nga të gjitha vendet është shumë i rëndësishëm edhe për një vend të vogël si Shqipëria, sigurisht. Suedia për shembull është vendi që ende nuk është mbyllur për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Dhe ne do të lidhemi me kolegun Ervin Dushi. Përshëndetje Ervin, si është situata në Suedi? Sa viktima dhe të prekur ka atje nga COVID-19, përse Suedia nuk është mbyllur pra? Përshëndetje Monika. Situata këtu paraqitet sot për shembull është goxha stabil, por numri të infektuarve është rritur, por i vdekjeve nuk është rritur dhe shumë duhet theksu. Pra kemi vetëm 17 jetë humbura dhe 10.151 të infektuar në total, nga të cilat janë rreth 800 numri atyre të cilët po marrin për kujdese intensive. Por duhet thënë që Suedia nuk është mbyllur për dy arsye, duhet theksue, cilat janë jeta sociale, cilat në Suedi është goxha mbyllur dhe nuk ka se ku të shkojë më, pra të konsiderohet si një dëm shoqëror, problem shoqëror, i cili do kthehet si bumerang për popullatën nëse vazhdon në një mbyllje totale. Pra janë mbyllur universitetet apo shkollat profesionale, por jo të fillore dhe kopshtet dhe të mesmet. Ndërkaq faktori i dytë është edhe ai ekonomiku, i cili duhet theksu që vetë kryeministri theksoi që duhet përgatitemi për shumë jetë të humbura, por kjo nuk do të thotë që ne duhet të izolohemi totalisht. Dhe nga cila grup moshë janë në fakt më së shumti viktimat atje? Më së shumti viktimat këtu janë rreth 70
vjeç e sipër, por nuk kanë munguar dhe moshat e tjera. Pra mosha mesatare e zjarrit në fakt është 50-52, por kryesisht ata të infektuarve, ndërkohë që të jetë të humra janë rreth 70 e sipër, të cilët janë kryesisht ata që kanë humbur jetën dhe ose rrezikojnë pra marrin një përkujdesje intensive. A mund të themi dhe diçka shkurtimisht për shqiptarët e Suedisë në këto rrethana? Shqiptarët e Suedisë nuk kanë munguar raste prekura, po për fat mirë pra të infektuar kemi, por nuk kemi jetë të humbura. Të paktën deri tani nuk kemi të konfirmuar. Ervin, të falenderoj për informacionet që solle live në studion tonë. Urojmë që edhe ti vetë të kalosh ashtu siç duhet këto ditë. Faleminderit për informacionet. Të nderuar teleshikues, shkëputemi sërish për pak publicitet, rikthehemi pas pak në studio.
Ju përshëndes sërish nga studio lajmeve këtu në Top Channel. Në Shtetet e Bashkuara, New Yorku është një vatër e madhe pandemie ku së fundi kanë humbur jetën me mijëra persona. Në këtë shtet jeton kolegja jon Anila Rushi, të cilën ne do ta kemi tani në lidhje direkte. Përshëndetje Anila. Ju përshëndes Genta. Si jeni ju personalisht dhe si po e kaloni këtë periudhë pandemie? Më së pari më lejoni t'ju përshëndes t'ju falenderoj për këtë ftesë dhe ju falenderoj se më keni sjellë në shtëpi me këtë intervistë, praktikisht ndodhem në Tiranë, pavarësisht se flas nga New Yorku. Faleminderit edhe ju për gatishmërinë. Apo pandemia apo karantinë që na ndaj tashmë. Ndoshta kjo është edhe një mënyrë e re jetese me cilën ne do duhet të përballemi në të ardhmen dhe ndoshta këtë leksion po e marrim nga ky virus që fatkeqësisht është vdekje prurës dhe nuk është mirë që na ka mbyllur të gjithë në shtëpi. Unë kam gati një muaj që pas mbylljes së shkollave, që qëndroje izoluar, dhe ky është një vendim i marrë me vullnet personal për shkak të rrezikshmërisë që paraqet. Megjithatë, them që duhet shohim, unë jam pozitiviste, them që duhet shohim gjërat e mira. Duhet shohim që jemi duke përjetuar një ridimensionim me botën e jashtme. Ky virus po na mëson të ridimensionojmë raportet me njëri tjetrin, por edhe ka një ridimensionim të jetës tonë, të përditshme me punën. Praktikisht, me një kompjuter ne sot kemi gjithë botën përballë nesh. Ne jetojmë në 2 kontinente të ndryshme dhe jemi kaq afër. Mbase kjo është e ardhme, mbase duhet përgatitemi për këtë. Megjithatë, situata në New York nuk është as pak e mirë. Sot në mëngjes fatmirësisht ka pasur lajme disi pozitive. Ka një lloj nivelimi të kurbës të infektuarve me koronavirus, që do të thotë ka dhe një lloj çlirimi disi, një lloj frymarrje të lehtë të spitaleve që përballojnë fluksin e madh të pacientëve të infektuar, dhe të shpresojmë që gjitha kjo do të mbyllet shumë shpejt. Cili është në fakt problemi më i madh me cilin po përballet New Yorku aktualisht? Sistemi shëndetësor ka qenë i papërgatitur për të përballur me një fluks kaq të madh pacientësh të smurësh. Megjithatë, 2-3 javët e fundit kanë qenë javë përgatitjesh intensive, duke filluar që nga garantimi i pajisjeve shëndetësore, por edhe i medikamenteve. Është bërë një luftë e madhe, sidomos për të mbrojtur jetën e mjekëve dhe të infermierëve, të cilët janë në frontin e parë të kësaj lufte. Megjithatë vjen drejt një solidariteti i jashtëzakonshëm. Është duke në kohë krize është njerëzit përcjellin më të mirën e tyre dhe janë shumë njerëz që vazhdojnë të dhurojnë, të bëjnë donacione pranë spitaleve, dhurojnë maska, dhurojnë pajisje mjekësore, gjithçka që munden dhe kjo duhet parë me pozitivitet. Është shumë të drejtë Amila. Është një lloj pandemie, jo thjesht pandemi koronavirus, është një pandemi frike, është një pandemi pasigurie, është një pandemi paniku. Njerëzit në fillim ishte një gjendje shoku, bizneset u mbyllën. Megjithatë njeriu ka aftësinë të përshtatet, qenia njerëzore përshtatet në çdo lloj situate dhe jeta do vazhdoj dhe pas kësaj. Ky virus natyrisht që nuk do ta zhdukë racën njerëzore. Kemi parë plot shembuj pozitiv në fakt edhe aty, ndërsa ndiqja kanalet e lajmeve amerikane, një infermiere nga Atlanta e cila i drejtohej New Yorkut ndërsa kishte lënë familjen dhe fëmijët e saj. Një tjetër rast i një sportisti shumë të njohur i cili kishte lënë sportin dhe në fakt ishte bërë një shofer, një autoambulance, një ambulance le të themi. Çfarë historish njerëzore, në fakt po përjetojmë gjithashtu nga ana tjetër. Por Anila, në zonën ku ju banoni, a ka emigrantë shqiptar që janë prekur, si po përjetohet kjo në përgjithësi nga komuniteti shqiptar atje? Unë jetoj në një zonë rezidenciale me densi të ulët të popullsisë, por fatmirësisht ka shumë shqiptar dhe me thënë të drejtën këtu ndier si në shtëpi. Megjithatë një pjesë e tyre me cilët ne kontaktojmë çdo ditë sepse njerëzit në raste të tilla duhet të ruajnë lidhje, duhet të ruajnë kontaktet. Ka disa prej tyre që janë infektuar nga koronavirus, janë pozitiv dhe pjesa më e madhe po e kalojnë në shtëpi. Jo më larg se dje pata një bisedë telefonike me një mikeshën time e cila jeton një blok më tutje, por që unë kam pamundur të takoj për shkak të gjithë kësaj situate. Dhe të njëjtën mënyrë komunikimi që përdorim sot bashkë, kam përdorur dhe me miqtë e mi këtë periudhë. Më tha që kishte kaluar një 3 javë të tmerrshëm, një smundje e vështirë me simptoma
ajo nuk e kishte pasur me simptoma të lehta, megjithatë ka kaluar në shtëpi, sepse ka dhe një problem në mënyrën e trajtimit të kësaj sëmundje. Nëse ti rezulton i prekur nga koronavirus, rezulton pozitiv dhe shkon në spitale, shumëta që mund bësh është të t'japin një recetë me antibiotik dhe ti duhet vazhdosh trajtimin në shtëpi në rast se nuk ke simptoma të rënda të tipit nuk mbushesh dot me frymë, pra nuk ke nevojë për aparaturat që ndodhen në spital. Dhe një pjesë e madhe e njerëzve ndoshta dhe nuk e raportojnë faktin që janë të prekur nga koronavirus. Shifrat janë të larta, po unë nuk mendoj që janë shifrat reale që tregojnë realisht çfarë atë po ndodh. Megjithatë, thash lajmet mira sot kanë dalë, është duke u niveluar kurba e personave të prekur, ka një numër të madh njerëzish që po dalin nga pavionet e ICU-s, janë njësitë e trajtimit të terapisë intensive, por numri i vdekjeve mbetet i lartë. Dhe koha që po jetojmë është e jashtëzakonshme, duket një ndryshim i jashtëzakonshëm dhe në përditshmërinë tonë, me një situatë gati absurde. Më lejoni të ndalem në 2-3 momente të jetës në New York sot. Dëgjova historinë e një oficeri policie i cili ishte konfuz, me thënë të drejtën, për mënyrën se si po ushtronte profesionin këto kohë. Në rast se më parë oficerët e policisë gjëmonin kriminalët, tani janë duke gjëmuar njerëzit që luajnë basketball në park, sepse duhet të kujdesen për të ruajtur atë distancën 2 metra nga njëri tjetri. Dhe realisht kjo ka krijuar një lloj konfuzioni. Nga ana tjetër, kryetari i Bashkisë New Yorkut, Bill de Blasio, para pak ditësh në qendër të kritikave, sepse u pa duke bërë aktivitet sportiv në një park në Brooklyn. Dhe njerëzit filluan menjëherë të shqetësohen dhe ngren pikpyetje, a e kishte ruajtur ai distancën prej 2 metrash nga njerëzit e tjerë, kjo social distancing. Në fakt nuk mendoj që kjo është distancë sociale, kjo është më shumë distancë fizike, sepse nga pikpamja sociale njerëzit sot janë më afër se kur për shkak të teknologjisë. Ashtu është, por me sa duket në fakt Anila bëhet fjalë për të përcaktuar pikërisht distancimin nga grumbullimet kam parasysh. Gjithsesi, unë falenderoj për informacionet që sollen në studion tonë, më dha një kënaqësi të veçantë biseda që bëm së bashku. Genta, më dëgjon? Po? Është një re fundit që mbase është e vlefshme, tani lajmet merren në kohë reale, po ka një bashkëpunim të 2 gjigantëve të teknologjisë, Google dhe Apple, të cilët po përgatisin një app që do instalohet në telefona dhe njerëzit të cilët kanë rezultuar pozitiv nga koronavirus, do të jenë në rrjet, do të jenë në sistem, pra po gjurmohet virusi, vetëm kjo ndoshta mund ta rikthej botën drejt normalitetit, që njerëzit të kenë mundësi të identifikojnë kush është potencial rreziku dhe pjesa tjetër mund vazhdojnë jetën normalisht. Faleminderit Anila, do të ishte shumë e mirëpritur, teknologjia duket se ka bërë shumë punën e saj këto ditë. Ne në vijim do të kemi tani një lidhje me balerinin e mirënjohur shqiptar Kledi Kadiu, njëherë është profesor i baletit i cili jeton tashmë prej shumë vitesh në Itali ku ka edhe familjen e tij. Kledi, të përshëndes, mirë se vjen në Top Channel, dëshiroj të jesh sa më mirë. Përshëndetje dhe juve. Në këtë moment po kalon një helikopter, sepse unë jetoj në Rimini, në zonën e detit, në zonën e plazhit, kështu që gati çdo gjysore ka kalime të policisë dhe financës që kontrollojnë plazhin, sepse ka njerëz që dalim. Ti e morë me njerë situatën në dorë për të nga bërë atë raportuesin nga tereni, Kledi, të falenderoj. Në fakt, lajmet e dhimbshme që vinë nga Italia na kanë prekur, mendimet tona janë me gjithë të prekurit atje, por sigurisht shkojnë edhe tek shumë bashkëdhetar të anët që jetojnë dhe punojnë atje. Duke qenë veçanërisht prezent në ekranin ton, ju jeni bërë më së shumti dhe zëri i dramës italiane të shkaktuar nga ky shpërthimi për masave të mëdha të koronavirusit në një vend të zhvilluar siç është Italia. Si duket situata në sytë tu? Po, Italia ishte një nga vendet e para që ishte, domethënë, e pa përgatitur komplet. Domethënë, jo vetëm Italia, po gati gjithë shtetet, se dëgjova dhe më përpara intervistën nga New York, nga Amerika. Kështu që duke mos qenë të përgatitur, edhe fluksi i spitalit, e spitaleve, ndodhi një gjë e pa treguar, e pa dëgjuar, e pa parë. E pa imagjinuar, madje. E pa imagjinuar. Sikur përjetonim një film. Të them të drejtën,
Unë jetoj në zonën e Riminit, në Emilia Romagna, ku gjendja është pak më e rëndë së bashku me Venetën dhe Lombardin. Kështu që tani po mësojmë me pak, të them të drejtën. Po mësojmë të rrim shtëpi. Çfarë e preokupon në fakt më shumë familjen tënde, ty personalisht në këtë situatë? Po, preokupimi është, besoj, i njëjti për çdo familje, shëndeti në rast të parë. Për sa i përkes pastaj shëndeti i familjes, shëndeti i shoqërisë, të afërmit, familjes. Kështu që puna pastaj vjen në plan të dytë. Ashtu është. Dhe puna që bëjmë neve, balerinëve, dhe jo vetëm balerinëve, por të artistëve në përgjithësi është një punë ku kontaktimi me njerëzit është i pashmangshëm. Kështu që jemi pak të preokupuar për sa i përket të them të drejtën kësaj çështje. Po, dëgjojmë shumë shpesh, gati për ditë kemi një grup bashkëgazetarësh dhe kolegë, sidomos nga Bernarsheu, nga Reggio Emilia, Dorian, Ilir Sheqiri, nga Roma, Mbeta nga Napoli, kështu që lidhemi edhe bisedojmë, por normale, janë biseda që bëhen misnesh. Jemi pak të preokupuar për sa i përket të ardhmes. Jo mungon skena gjithashtu. Nga jo, po skena, kontakti me nxënësit, gati të gjithë ne kemi shkolla baleti, kështu që përsa nga ajo që po dëgjojmë shkollat e baletit, palestra do të jenë momenti i fundit, domethënë, që do hapen. Kështu që normali preokupimi i punës është sepse mbas shëndetit vjen puna, por jemi me fat, domethënë, që deri tashti jemi me familjet tona dhe asnjë nga kolegët, domethënë, nuk ka prekje nga ky virus. Dhe po jetojmë këtë pranverë, këtë verë gati, se sot janë gati 23 gradë. Cilën e shohim nga larg, por nuk e afrohemi dot. Po, tamam. Unë detin e kam përpara, por nuk është akoma më e keqe si sensacion, sepse e shef edhe nuk bësh dëgjë. Kështu që Kledi, megjithatë, diku kam hasur në fakt së fundmi mesazhet e tua të forta, se si ne në Shqipëri duhet mësojmë nga precipitimi i situatës atje në Itali. Çfarë dëshiron të thua shqiptarëve përmes ekranit Top Channel? Po, të them të drejtën, tani të gjithë e morën vesh se sa e rrezikshme është. Edhe ne në Itali, duke marrë pjesë dhe në vend të parë dhe unë si person, nuk ishim përgatitur, ishte pa besueshme gjë të tillë. Dhe e morën pak me kështu me lehtësi, se tham, ama se do kaloj punë ditësh. Dhe tash po e kuptojmë që është një gjë serioze, bire më shumë serioze. Dhe kështu që kjo është ideja që na mbetet ta marrim gjithashtu seriozisht ndoshta, të mobilizojmë gjitha forcat tona. Seriozisht se nuk ka mënyra tjera, se po të kishte mënyra tjera, gjithë do të kishim gjetur domethënë në një strategji ndonjë, por më duket se është e vetmja gjë kjo e qëndruara në shtëpi, normale, domethënë, nuk është se po shkojmë luftë, po qëndrojmë në shtëpi me të afërmit ton. Dhe ndoshta më e pakta që mund të bëjmë në këto kushte në fakt, po të kesh parasysh që me çfarë përballemi edhe sa e rënd mund të jetë të prekemi. Në fakt, unë falenderoj Kledi për gjitha komentet e tua, falenderoj për prezencën tënde në studion ton. Uroj që së bashku me komunitetin e shqiptarëve atje dhe ti të vazhdosh të kalosh mirë dhe ditët në vijim. Ndërkaq Britania dje praktikisht kaloi çdo vend të Europës me 980 vdekurit, duke kaluar kështu Italinë dhe Spanjën. Korrespondenti ynë Arben Manaj është live nga Londra. Arben, Britania është në fundjavën më të rrezikshme të luftës kundër koronavirusit. Cili është armiku kryesor këto ditë për britanikët? Përshëndetje Genta, armiku kryesor për momentin është kjo kohë e bukur, ndoshta është më e bukur se në Tiranë sot. Është era parë në këtë një muaj që dalin transmetime më të shkurtra dhe kjo është ajo që qeveria britanike u ka thënë britanikëve që të qëndrojnë në shtëpi pavarësisht nga tundimi për të shijuar kohën e bukur. Unë jam këtu në një nga parqet lokale ku banoj, nuk e di nëse mund ta shikoni këto vendet e qëndrimit këtu dhe të gjitha stolat janë të lidhur me shiritat kuq si vende krimi.
Ideja është që njerëzit të mos ulen dhe të respektojnë distancimin social. Kam parë gjatë kësaj gjysmore që qëndroi këtu, njerëzit përpiqen të ecin, edhe pse disa arrin të ulur ngjitur me njëri tjetrin, por njoftimet nga pjesë tjera të Britanisë së Madhe tregojnë se në shumë parqe të mëdha në zona ku nuk ka mundësinë që njerëzit kenë një baçe, një kopësht, apo jetojnë në blloqe të mëdha apartamentesh, janë të detyruar të dalin dhe ecin, duke mos respektuar aq sa duhet distancimin social. Këtu në Britani sot u bën xhiron në gjithë vendin një video një infermiere të NHS-it, shërbimit shëndetësor, e cila duke ecur në park shikon një grup të rinjish, rreth 7 veta me bicikleta ulur ngjitur me njëri tjetrin, duke ju hakërryer atyre, duke i filmuar, duke i thënë jeni ju, njerëz si ju, idiot si ju, po e citoj atë, është në video, që mua, që kam burrin në shtëpi pa punë, kam 2 fëmijë, punoj me turne të zgjatura dhe kam frikën se do të infektoj ata. Përse ju, i thot ajo atyre, mendoni se jeni më të zgjuar se gjithë tjerët. Janë pikërisht këto video sensibilizuese të cilat duan të tregojnë njerëzve që ky është një rrezik shumë i madh dhe njerëzit nuk duhet i marrin për të mirë që dhe në fakt unë gjej rastin të kujtoj se intuita prej gazetarit nuk të gaboj ty në lidhje me masat që në raportimet e para që fillove të bësh për studion tonë. Por gjithsesi, si është gjendja e kryeministrit Johnson sot që flasim? Boris Johnson dje, siç e kam dhënë dhe një raportimet e tjera, ka pasur të premten e mirë, ndërkohë që 980 të britanikët e tjerë kishin të premten e zezë. Njoftimet nga spitali tregojnë dhe sipas Downing Street, Boris Johnson është mirë, ecën, madje sot njoftohet që ai shikon edhe games, madje shikon edhe filma si Lord of the Rings. Ndërkohë që britanikët mendojnë nisur nga numri mjaft i madh i viktimave, ndoshta nuk kemi pasur general të dur në krye të kësaj pune. Dhe çka po ndodh sot është pikërisht ajo çka nuk u bë para 3-4 javësh këtu në Britani. Të cilën duket se e vuajti edhe vetë kryeministri britanik, ku gjithsesi kemi parë edhe një solidarizim në mbar botën e mesazhe pafund të cilat uronin shërimin e tij të shpejtë. Na vjen mirë që në këtë moment që flasim ai është më mirë me shëndet. Ndërkohë ka një polemik për çështjen e veshjeve mbrojtëse për stafin mjekësor, për çfarë bëhet fjalë, Arben? Sot mëngjes ka qenë ministri britanik i drejtësisë Matt Hancock, i cili edhe ai u sëmur me koronavirus, por e kaloi shumë shpejt, djalë i ri, i fuqishëm, i cili në intervistë për mediat kryesorë britanike këtu, qoftë BBC, qoftë Sky News, ngrinte shqetësimin e përdorimit të veshjeve personale për mjekët, duke u thënë atyre që shikoni, ne kemi, nuk është se nuk kemi, por mundoni që t'i përdorni ato me si sende të çmuara, duke u thënë që shiko, punojësit e shëndetësisë janë duke i keq përdoruar, po them në thonjza, dhe duhet jenë pak më të kujdesshëm në përdorimin e tyre. Kjo ka shkaktuar një reagim shumë të madh, sidomos nga shoqatat e mjekëve dhe të infermierëve, pasi ky ka qenë një nga problemet më shqetësuese. Kujtoj këtu Genta që para 2 javësh ka qenë një mjek britanik, Ahmed Chaudhry, i cili i shkroi një letër publike kryeministrit Boris Johnson ku i kërkonte sa më shpejt masa mbrojtëse për mjekët dhe infermierët në vijën e frontit. Dhe ky mjek para disa ditësh ka ndruar jetë dhe kjo bezeflet shumë. E dhimbshme. Arben Manaj, të falenderoj për informacionet që përcolle në studion tonë. Të nderuar teleshikues, ne kemi mbritur në fund të këtij transmetimi maraton Top Channel. Unë ju falenderoj shumë që na ndoqët në këto orë të këtij transmetimi dhe ju kujtoj se që nga ora 13 pra ka filluar koha e izolimit ton kolektiv të fundjavës. Ju uroj që të kaloni sa më mirë në shtëpitë tuaja, sepse ditët e bukura kështu do të vinë më afër nesh. Ju faleminderit edhe një herë, mirupafshim.